Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu në A2 ndër kryesore do të ndiqni. A do t'jetë sot dita e fundit e negociatave për reformën zgjedhore? Kjo ka qenë pyetja prej 2 ditësh pas ngujimit të palëve në rezidencën e ambasadores amerikane këtu në kryeqytet. Mbeten edhe 2 çështje për të rënë dakord deri në daljen nga shtëpia e ambasadores Kim si triumfator të palëve politike. Pezullohet nga detyra drejtori i shkollës në Babru dhe gjithë stafi pas rastit të abuzimit seksual me nxënësen 15 vjeçare nga Roja dhe 3 të rinj të tjerë. Ministre Shahini nxiton të heqë përgjegjësinë, ndërsa kërkon ndërgjegjësim edhe nga shoqëria në denoncimin e ngjarjeve të tilla. Me 61 vota pro, Kuvendi i Kosovës i dha të drejtën ekzekutivit të Avdullah Hotit qeverisë vendit. Në seancën e sotme Hoti prezantoi programin me detyrë të parë mëkëmin ekonomike pas pandemisë. Qeveria e re pritet me përgëzime dhe protesta. Ju përshëndes, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. 20 persona rezultuan pozitiv me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. 15 raste janë në Tiranë, 2 raste në Krujë dhe 2 në Durrës dhe gjithashtu 1 rast në Kamës. Italia hapi kufijt për shtetet e zonës Schengen dhe Britaninë e Madhe duke lejuar hyrjen pa detyrimin e karantinës. Nga sot rifilloi edhe lëvizja e lirë mes rajoneve pavarësisht shqetësimeve për importim të rasteve me koronavirus nga Lombardia në zona të tjera. Mirë, do të nisim këtë hapësirë informative në Ditarin e mbrëmjes me një komunikim të drejtë për drejtë. Janë ndërprerë bisedimet dhe negociatat në rezidencën amerikane të ambasadores së Shteteve të Bashkuara Yuri Kim, pas më shumë se pas gati 8 orësh diskutime dhe negociatash midis 4 përfaqësuesve të tryezës politike për reformën zgjedhore. E njëjta gjë pak a shumë ka ndodhur edhe gjatë ditës djeshme, ku kemi patur dhe një deklaratë të ambasadorëve kryesor në vendin tonë, zonjës Kim, zotit Duncan, atit Britanisë Madhe dhe zotit Soreka, atit Bashkimit Evropian. Sipas deklaratës së ditës së djeshme të ambasadorit britanik, në fund të deklaratave të kolegëve të tij të shteteve të tjera, sot pritet të ketë një përfundim pra të gjithë procesit dhe daljen e palëve me një dakordsi. Por se çfarë po ndodh në rezidencën amerikane, do ta mësojmë tani me kolegen Klementina Cenkollari, e cila do të na sjellë më shumë detaje. Atëherë Klementina, janë ndërprerë negociatat apo jo? Çfarë mund të na thuash? Po prej 10 minutash, aktorët e grupit punës për reformën zgjedhore janë larguar nga rezidenca e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku për gati 8 orë kanë zhvilluar negociata për reformën zgjedhore. Duket se palët janë vërtet shumë afër dhe sikur se informohemi, respektivisht zoti Damian Gjiknuri është në konsult me kreun e Partisë Socialiste, njëherë kryeministrin Edi Rama, ndërsa 2 përfaqësuesit e opozitës së bashkuar, zoti Petrit Vasili dhe zoti Oert Bylykbashi, aktualisht ndodhen në takim me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, për të informuar natyrisht me çfarë deri më tani është dakordsuar dhe me gjas për të marrë dhe orientimet e fundit përpara se sa të rikthehen sërish këtu në rezidencën e Shtetit Bashkuara të Amerikës, ambasadores së SBA-s, për të përmbyllur këtë ditë negociatash dhe me gjas për të përmbyllur dhe të gjitha diskutimet për reformën elektorale. Nëse 4 aktorët e politikës janë larguar, 3 ambasadorët që po negociojnë për 2 ditësh pa ndërprerë çështjen e reformës, vjen të jenë ende këtu në rezidencën e ambasadores Kim. Pra është vetë ambasadorja, është ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka dhe ai Britanisë së Madhe Duncan Norman, të cilët edhe ata po marrin një periudhë pauze deri në rikthimin e diskutimeve në orën 20:30. Ato se çfarë bisedohen aty brenda sigurisht kanë qenë të vështira për të mësuar, por gjithsesi besoj ka informacione, mund të themi Klea, pra ku kanë mbetur palët, ku kanë ngecur deri në momentin që ato janë shpërndar për të rikthyer më pas, në çpika janë ndarë apo bashkohen aktualisht që flasim?
Po çështja e aplikimit të teknologjisë në zgjedhje dhe depolitizimi i administratës zgjedhore dhe sot kanë përbërë dy momentet që i kanë ndarë palët. Gjatë paradites A2 ka sjellë propozimin e opozitës së bashkuar të bërë publike ditën e sotme në tryezën e negociatave, ku edhe një herë opozita e bashkuar shprehte kërkesën e saj çka duket se ishte dakordsuar për zbatimin e identifikimit biometrik të zgjedhësve në gjithë Shqipërinë, por nëse kjo nuk ndodh, atëherë opozita e bashkuar kërkon që të kemi formulën e komisioneve zgjedhore, një formulë politike si ajo ekzistuese, të paktën ky ka qenë propozimi. Nga ana tjetër është pranuar nga Partia Demokratike që të hiqet dorë nga kolegji zgjedhor dhe ankimimi i procesit zgjedhor të bëhet në gjykatën kushtetuese përmes natyrisht gjyqtarëve të cilët e kanë kaluar procesin e vettingut. Janë këto dy momente, le të themi, kyçe në negociatat dhe diskutimet e sotme. Gjithsesi duhet të bëjmë dije se palët janë vërtet hermetike sa i përket përçimit të informacionit dhe çfarë diskutohet në këtë tryezë me dyert të mbyllura që po zgjat që nga dita e djeshme, duhet thënë, negociatat me ndërhyrjen e trojkës së ambasadorëve. Do të kemi një orar të parafort, Klementina, për në orët në vijim, pra çfarë do të ndodhë, çfarë pritet? Është e paqartë se sa do të zgjasin diskutimet kur të rikthehen palët në orën 20:30, por çfarë është konfirmuar nga zyra për komunikimin këtu në ambasadën e Shtetet e Bashkuara është se do të ketë në përfundim të gjithë negociatave një dalje dhe komunikim me gazetarët nga 3 ambasadorët, zonja Kim, zoti Soreka dhe zoti Norman, sikurse dhe nga të 4 aktorët e grupit të punës për reformën zgjedhore, pra 2 bashkëkryetarët Damian Gjiknuri dhe Rudina Hajdari dhe përfaqësuesit e opozitës së bashkuar Oert Bylykbashi dhe Petrit Vasilje. E qartë, mirë, mbetemi në pritje të zhvillimeve të mundshme aty ku ti ndodhesh. Të falenderoj për këtë përcjellje informacioni dhe të atmosferës, të paktën deri në momentet që flasim, ishim me kolegen Klementina Cenkollari, me gjas do të kemi komunikime të tjera për të mësuar nëse do të ketë apo jo një dakordsi për reformën zgjedhore në këtë takim hermetik të ditës së sotme, gjithashtu edhe ditës djeshme. Presidenti Ilir Meta reagoi duke theksuar se mesazhi i dieshëm i Bashkimit Evropian ishte i qartë. Zbatimi i kushteve fillon me konsensusin për reformën zgjedhore. 8 qershori po afron. Komisioni Evropian mezi po pret të shënojë një lajm pozitiv për Shqipërinë, thot presidenti. Më herët ai pati deklaruar se do ta dekretojë draftin që do të dalë nga kjo tryezë, qoftë edhe pa konsensusin e palëve dhe se do të shpall ditën e zgjedhjeve pa bërë konsultime me forcat politike. Kush do le të hyjë në zgjedhje, kush nuk do të mos hyjë, shprehej presidenti pak ditë më parë, ku nënvizoi se një draft i anshëm do të cënonte procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Pas lajmit në A2 CNN se majoranca po përgatit një draft rezerv për të zhbllokuar situatën në KLSH, Partia Demokratike reagoi duke thënë se Rama po kërkon të marrë kompetencat e presidentit. Jorita Tabaku e quan draftin një kthim pas kur të gjitha pushtetet ishin në një dorë. Një ditë pasi A2 CNN zbuloi draftin e mazhorancës për të zhbllokuar ngërçin me presidentin për kreun e KLSH-s, ka ardhur dhe reagimi i Partisë Demokratike. Ish-deputetja Jorita Tabaku akuzon kryeministrin Rama se i ka hedhur syt nga KLSH, institucioni që sipas saj ka dokumentuar vjedhje disa miliardësh të qeverisë Rama e njëherëzi kërkon të përvetsoj kompetencat e presidentit. Projektligji i ri që i merr kompetencat presidentit duke ja kaluar qeverisë dhe parlamentit, pra Ramës, për të caktuar kreun e KLSH-s, duke qenë në shkelje të qartë të kushtetutës, është dhe uzurpimi kompetencave të presidentit, po kthehemi pas në standardet e para 1990-s në çdo drejtim. Drafti, të cilin A2 CNN e ka lexuar, do sillte ndërhyrje në ligjin organik të funksionimit të kontrollit të lartë të shtetit përmes disa hapave, duke nisur që nga shfuqizimi në ligjin aktual të normativës që mban në karrige kreun e KLSH-s deri në zgjedhjen e pasardhësit. Hapi i dytë është shtimi i postit të zëvendës kryetarit për një mandat 3 vjeçar, i cili do të ushtrojë dhe funksionet e kryetarit në të gjitha rastet, kur vendi i kryetarit mbetet bosh për shkak të mbarimit të mandatit ose shkarkimit. Bujar Leskajt i ka mbaruar mandati më 15 dhjetor 2018 dhe prej më shumë se një viti e gjysmë vijon të mbajë detyrën e kreut të KLSH-s. Mazhoranca ka rrëzuar deri më tani 3 kandidatura të presidentit Meta, duke nisur me Vitore Tushën, Barisha Qirin dhe Petraj Milon.
Qeveria do të hapë brenda vitit garën ndërkombëtare për ndërtimin e hidrocentralit Skavicës, projekti i cili do të financohet tërësisht nga shteti ynë. Ky investim mund të arrijë një vlerë prej 510 milionë eurosh, teksa pritet të ulë në masën 50% importin e energjisë elektrike. Qeveria do të hapë brenda vitit garën ndërkombëtare për ndërtimin e hidrocentralit të Skavicës. Janë dy skenarë që po shqyrtohen për këtë investim. I pari arri një vlerë prej 308 milion euro dhe ka një kapacitet prodhues më të ulës se sa varianti i dytë, ku investimi arri në 510 milion euro. Në të dyja rastet, kostot e ndërtimit janë parashikuar të mbulohen nga buxheti i shtetit nëpërmjet kredive të institucioneve financiare ndërkombëtare. Alternativa A, që paraqesim këtu, parashikon një ndërtim me digë më të ulët. Kosta e projektit të vogël është 308 milion euro. Alternativa e dytë është diga më e lartë. Ndërsa alternativa B do të kishte indikim të konsiderueshëm pozitiv për hidrocentralet e tjera në vazhdim, pritet që të ketë një shtim të prodhimit 80 gigavator në vit. Kjo realizon dhe uljen e importit, e cila parashikon të uli gjysmë për gjysmë importin, është 50 milion euro. Për kryeministrin Edi Rama, ky investim do të ulë ndjeshëm varësi nga importi i energjisë, ndërsa pritet të jetë një gjenerues i madh i vendeve të punës. Shqipëria nuk do të jetë më e detyruar të importojë me detyrim përcaktim dhe nga ana tjetër të eksportojë me detyrim përcaktim pa vendosur dot kohën, pa vendosur dot se si importi apo eksporti të hynë në një agjendë parashikueshmërie. Bëhet fjalë për qindra vende pune direkte dhe mira indirekte të krijuara nga gjithë zinxhiri i prodhimit që do duhet vihet në punë për të mundësuar këtë vepër. Kantieri i ndërtimit të hidrocentralit të Skavicës pritet të hapet zyrtarisht në vitin 2021, ndërsa vepra parashikohet të përfundojë plotësisht brenda 4 viteve të ardhshme. Ndërtimi i hidrocentralit Skavicës nuk është i leverdisshëm për Shqipërinë në këtë moment. Eksperti për ekonominë Enrico Ceko argumenton faktorët që e bëjnë këtë projekt të pafavorshëm, duke nisur nga kostot e mëdha deri tek humbja e tokës bujqësore. Kjo nuk është thjesht kosto financiare, është humbje toke, është humbje biodiversiteti, është dëmtimi i klimës, domethënë kemi dhe aspekte mjedisore. Dhe nga ana tjetër, kemi dhe humbje në aspektin e produkteve të vendase. Një projekt i tillë nuk është feasible për momentin, aq më tepër që ne kemi borxh publik shumë të lartë, kemi deficit buxhetar shumë të lartë dhe ne kemi një ekonomi në të cilën ingranazhet nuk punojnë me njëri tjetrin. Ne vërtet prodhojmë energji elektrike nga hidrocentralet, por ne nuk kemi shpërndarje gjithëvjetore të ujit, të rreshjeve. Domethënë ky është edhe një problem shumë i madh. Kështu që ne më mirë të menaxhojmë këto gjëra që kemi, të mos harxojmë lekët dhe të shikojmë diversifikim të burimeve energjetike. Energjia prodhuar nga dielli, nga era, nga hidrokarburët, të rinovueshme, nga gazi. Qartë. Dhe tjetër, përveç diversifikimit të energjisë elektrike, ne duhet përfshihemi më mirë në tregun ndërkombëtar të energjisë. Që nga dita e premte, qytetarët e Shijakut që u prekën nga tërmeti nëntori do të mund të përfitojnë nga fondi i rindërtimit. Ministri Arben Ahmetaj deklaroi se pritet që brenda pak ditësh të nënshkruhet zyrtarisht me qeverinë turke edhe marrëveshja për ndërtimin e 500 apartamenteve në Laç. Bashkia e Shijakut është e para ku qytetarët e vet të dëmtuar përfitojnë nga programi i garanteve të rikonstruksionit me 512 milion lek. Dhe shpërndarja e fondit për qytetarët do të fillojë që ditën e premte. Në muajin shkurt ne nënshkruam memorandumin e mirëkuptimit mes dy palëve që i hapi rrugën negocimit të marrëveshjes, e cila në ditët në vijim do të nënshkruhet dhe formalisht dhe zyrtarisht së bashku me ministrin turk për mjedisin dhe urbanizimin, zotin Murat Kurum. Projekti i qeverisë turke është prezantuar publikisht. Dua t'ju bëj me dije se i kemi kaluar të gjitha fazat që nga projekti i detajuar dhe deri tek planifikimi dhe vendimi i shpronësimit, qoftë me mjete monetare, qoftë me shkëmbim për banorët që preken, dhe në atë zonë do të ndërtohen 500 banesa, një zonë që do të kthehet në një model të ri të zhvillimit urban dhe ekonomik për Kubinin, por patjetër dhe për vendin.
Presidenti Meta ka refuzuar kërkesën e kuvendit për dhënien e pëlqimit për hyrjen menjëherë në fuqi të ligjit për Eurobondin që mazhoranca synonte ta kalonte në kuvend gjatë seancës së nesërme. Qeveria kërkonte emitojën e qershor një Eurobond me vlerë deri në 650 milionë euro dhe maturim 7 deri në 10 vjet. Duke marrë parasysh kompleksitetin e transaksionit dhe kushtet e tregut financiar ndërkombëtar që mund pësojnë ndryshime nga pikpamja e kostos, kuvendi kishte kërkuar presidentit dhënien e pëlqimit për hyrjen menjëherë në fuqi të ligjit, por sipas Metës, rasti në fjalë nuk justifikon kushtet e nevojës dhe urgjencës të cilave u referohet kushtetuta për të marrë në konsiderat një përjashtim të tillë. Në kthimin e përgjigjes refuzuese, presidenti pohon se vonesa në para përgatitjen e kësaj nisme tregon se çështjet financiare dhe të ekonomisë në tërësi nuk kanë patur vëmendjen e duhur në kohë nga qeveria. Si ka reaguar politika në rastet e dhunës ndaj të fëmiturve? Në komisionet parlamentare, 2 ngjarjet e fundit të abuzimit me 2 15 vjeçar kanë shkaktuar diskutime. Kjo video që i kushtoi padin dhe kërkesën për dëmshpërblim për 1 milion lekësh drejtorit të policisë u bë shkas edhe për kritika të forta në rrjetet sociale për deputetet që nuk reaguan gjatë komenteve të Ardi Veliut. Për të thënë se nga çfarë familje vjen ky fëmijë, sa i edukuar është, sa i zhbindur. Si për të shlyer gabimin në të gjitha mbledhjet e fundit online në komisione, ligjvënësit janë shfaqur më sensitiv në rastet e abuzimeve ndaj të miturve, ndaj për rastin e djalit të Zaida Çopos, 15 vjeçaret që u dhunua pranë liçenit artificial, i kërkuan një mendim dhe avokatës së popullit, teksa ajo raportonte për punën vjetore. Apo nuk ka veprime arbitrare të cilat mund të kryen momente caktuara nga forcat e policisë, qëndrimi i tolerancës zero ndaj dhunës është ai që duhet të përshkojë çdo qëndrim, çdo prezantim të autoriteteve publike. Dhe kjo duket që ka munguar në rastin konkret. Më i shpejt ishte edhe reagimi i zonjave deputete, të cilat kanë dhe aleancën e tyre për 15 vjeçaren e abuzuar nga roja i shkollës në Babru. Çfarë do ndodhte nëse do të ishte fëmia e atij policit apo punonësit të sigurisë në atë vend? Ose një nga fëmijët tanë, t'jeni të bindur që do kishim bërë nami. Shpeshherë oficerët të sigurisë vendosen në shkolla nuk kanë asnjë lidhje me komunitetin. Problem qëndron fakti që nuk kemi patur një sinjalizim nga shkolla. Se mohet familja bashkë me viktimën në një vend jashtë atij komuniteti që për ta sot është mbytës. Këto ishin 2 ngjarje që prekën opinionin publik, duke risjellë edhe një herë në vëmendje fenomenin e dhunës ndaj të miturve. Një person i cili do të shoqërohej në gjykatë nga policia pasi pengonte fëmijët të shkonin në shkollë, kundërshtoi uniformat blu duke qelluar me armë zjarri, u desh ndërhyrja e forcave speciale Renea që bën rrethimin e banesës së Roland Kryemadhit. Ky i fundit në pamundësi për t'u larguar u vetë dorëzuar në komisariatin numër 5 në Kamës. Roland Kryemadhi së bashku me bashkëshorten e tij ndiqen penalisht për keqtrajtim të fëmijëve, pasi për arsye fetare nuk lejojnë prej disa kohësh 3 vajzat e mitura të ndjekin shkollën. Dosja e tyre është në gjykim ndërsa Kryemadhi është në arrest shtëpie. Këtë paradita ai u konstatua nga shërbimet e komisariatit numër 5 se kishte thyer masën e arrestit, ndërsa në momentin që u ndalua nga policia, ai u largua me vrap në drejtim të banesës. Efektivët raportuan se 37 vjeçari është i armatosur, ndërsa në operacion u përfshin dhe forca speciale Renea. Pas gati 40 minutash babai i 4 fëmijëve u vetë dorëzua. Në deklaratën e tij, drejtori i policisë Rebani Jaupi tha se Kryemadhi kërcënoi efektivët me armë, por deri më tani shërbimet e policisë nuk kanë gjetur asnjë armë në banesën e tij, ndonse u tha për një pistolet dhe një automatik Kalashnikov. Policia e Kamës ka pasur detyrimin për të shoqëruar në mënyrë të detyrueshme një qytetar për në gjykatën e Tiranës, pasi ka pasur një proces të hapur në lidhje me dhunë në familje dhe moslejim të fëmijëve të shkollohen. Sapo kanë ardhur pranë banesës, ky shtetas ka kundërshtuar forcërisht policinë dhe nëpërmjet një arme Kalashnikov ju ka drejtuar punonjësve të policisë, nëse nuk do të largoheshin, do të qëllonte ndaj tyre. Menjëherë u mor masa, njoftuam repartin e specializuar Renea, u bë rrethimi i zonës dhe u kërkua negocimi me këtë qytetar. Fal negocimit të një banori dhe të negociatorëve të Reneas, u bë e mundur vetë dorëzimi i këtij shtetasit.
Nga ana tjetër, burime pranë gjykatës stanë se ndaj 37 vjeçarit nuk ishte caktuar seancë në mënyrë që të bëhej shoqërimi i detyruar. Prokuroria e Tiranës regjistroi një procedim për rastin e dhunimit të 15 vjeçarit nga policia pranë liçenit artificial në kryeqytet, ngjarje që u filmua nga kalimtarët e rastit dhe ka kërkuar pezullim nga detyrat të një prej policëve. Ndërkohë, nëna e të miturit kërkon dëmshpërblim 10 milion lekë të rinj nga Ardi Veliu. Prokuroria e Tiranës ka nisur një hetim për ngjarjen e 17 majit pranë digës së liçenit artificial, ku një 15 vjeçar u dhunua nga punonjës të policisë së shtetit gjatë momenteve të ndalimit. Pamjet e brutalitetit policor u regjistruan nga kalimtarët e rastit. Pas veprimeve të para hetimore, prokuroria i ka kërkuar gjykatës pezullimin nga detyrat të një prej punonjësve të policisë të përfshirë në ngjarje. Ai është efektivi Glein Ndreu, i njëjti që shfaqet në pamje duke qelluar të miturin në momentet kur kolegët po e prangosin atë. Sipas prokurorisë, Ndreu ka goditur me pëllëmb dhe me grush të miturin, teksa ishte shtrirë dhe po ashtu edhe pasi ai ngrihet në këmbë. Efektivi Ndreu do të hetohet për veprën penale të kryerjes së veprimeve arbitrare. Vijimi i hetimit pritet të zbardhë nëse kanë përgjegjësi penale efektivët e tjerë që shfaqen në video. Pas ngjarjes, policia e shtetit deklaroi zyrtarisht se i riu ishte ndaluar për shkak se po lëvizte me biçikletë përtej fashës orare të lejuar. Kreu i policisë së shtetit, Ardi Veliu, justifikoi veprimet e efektivëve para Komisionit të Sigurisë, duke prezantuar një video të nënës së tij me një armë në dorë, që më vonë rezultoi të ishte një sekuencë filmi. Këtë të mërkur, Zaida Çobo, nëna e të miturit, paditi në gjykatën e Tiranës Veliun, duke kërkuar 1 milion lekë të rinj dëmshpërblim prej tij për cënim të nderit dhe dinjitetit, duke i publikuar të dhënat personale. Nga sot Kosova ka një qeveri të re, ekzekutivi drejtuar nga Abdullah Hoti mori dritën jeshile nga ligjvënësit me 61 vota pro. Seanca u bojkotua nga vetëvendosja dhe gjithashtu kryetaria e kuvendit nga radhët e LDK-s Vjosa Osmani nuk mori pjesë në votim. 61 vota për, 24 kundër dhe një abstenim, kuvendi e zgjodhi qeverinë e Republikës së Kosovës. Kosova ka një qeveri të re. Ekzekutivi drejtuar nga Abdullah Hoti mori dritën jeshile gjatë seancës së të mërkurës me 61 vota në favor dhe 26 kundër. Menjëherë më pas kryeministri i ri dhe 16 ministrat bën betimin duke u zotuar se do të respektonin kushtetutën. Sipas mandatit të dhënë nga ky kuvend, gjithmonë duke zbatuar kushtetutën e Republikës së Kosovës, ligjin dhe vendimet e miratuara, duke respektuar parimet, normat dhe standardet ndërkombëtare për liri, parazi, demokraci, në interes të përparimit ekonomik, arsimor, kulturor e të gjithëmbashëm të të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Betohemi. Në votim morën pjesë 86 deputet nga koalicioni i qeverisës dhe Partia Demokratike e Kosovës, ndërsa ligjvënësit nga radhët e vetëvendosjes e bojkotuan seancën. Fatmir Rexhepi ishte i vetmi deputet i LDK-s i pranishëm në sallë që votoi kundër qeverisë, ndërsa kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani, e cila refuzoi të drejtonte seancën, nuk ishte e pranishme në momentin e votimit, teksa prezantoi programin qeverisës para deputetëve në prag të votimit. Hoti tha se qeveria e tij ka 2 prioritete: luftën kundër pandemisë COVID-19 dhe rimëkëmbjen ekonomike pas tejkalimit të krizës. Masat për rimëkëmbje ekonomike do të bazohen në një analizë ndikimit ekonomik të COVID-19. Këto masa do të përmbledhen kuadrat e programit për rimëkëmbje ekonomike pas pandemisë COVID-19, i cili program do të mobilizojë së paku 1.2 miliard euro gjatë vitit 2020 dhe 2021, që do të futen në ekonomi. Me njerë do të themelohet fondi për rimëkëmbje ekonomike, ku do të grumbullohen mjetet për rimëkëmbje ekonomike. Në fjalën e tij në përfundim të seancës, Hoti u shpreh bindur se qeveria e drejtuar prej tij do t'i dalë për zot vendit, siç tha. Koalicioni i ri qeverisës mes LDK, AAK-s, nismës dhe minoriteteve u ngjis pas rrëzimit të qeverisë Kurti me një mocion mosbesimi. Tha që i kërkoi vetëvendosjes të propozonte një kandidat të ri, por me që kjo nuk ndodhi, mandati i kaloi Abdullah Hotit nga partia që doli e dyta në zgjedhjet e tetorit. Nga radhët e LDK-s do t'jenë 7 ministra dhe një zëvendës kryeministra. AK ka 4 ministra dhe një zëvendës kryeministër, ndërsa nisma dhe minoritetet kanë nga 2 ministri dhe 2 zëvendës kryeministra.
Albin Kurti reagoi pas votimit të qeverisë së re të Kosovës. Lideri i lëvizjes vetëvendosje thotë se nuk do të jetë i pranishëm në ceremoninë e dorëzimit të detyrës, ndërsa konsideron ekzekutivin e drejtuar nga Abdullah Hoti të paligjshëm. Sot janë bërë 4 muaj që jam zgjedhur kryeministër, kurse nesër nuk do të jem më në këtë zyrë. 4 muaj qeverisje e mirë, 39 mbledhje të mira të qeverisë, 213 vendime që e kanë bërë shumë më të mirë politikën në Kosovë. Dua t'ju falenderoj të gjithë juve për mbështetjen, administratën publike për punën, kabinetin qeveritar për bashkëpunimin dhe këshilltarët e mi për sugjerimet e tyre. Që nga zgjedhjet e 6 tetorit të vitit 2019 kemi dëshmuar se jemi partia e parë dhe më e madhe në vendin ku vend, se subjekti kryesor politik në Republikën e Kosovës quhet lëvizja vetëvendosje. Kemi dëshmuar se është e mundur të qeverisësh pa marrëveshje me listën serbe dhe duke mos u varur prej saj. Kemi dëshmuar se mund të zvoglohet kabineti qeveritar e të forcohet shteti demokratik. Kemi dëshmuar se mund të zvoglohen pagat e qeveritarëve e të rritet përkushtimi ndaj qytetarëve. Kemi dëshmuar se mund të ndalet ajo gjakderdhja financiare me asfaltin e shtrejt në toka bujqësore. Kemi dëshmuar se mund të menaxhohet pandemia e virusit korona, pa panik, me kujdes, pa shpallur gjendje të jashtëzakonshme, me sukses shembullor për rajonin e Mëgjer. Kemi dëshmuar se mund të vendoset reciprociteti ndaj Serbisë e të ndihmohen Presheva, Medvegja e Bujanoci. Kemi dëshmuar se edhe në pandemi mbjetojmë e zhvillohemi, me pakon fiskale emergjente e me pakon e rimëkëmbjes ekonomike. Kemi dëshmuar se bordet e drejtorëve të korruptuar dhe kryeshefët ekzekutiv mujshar shkarkohen edhe kur janë familjarë të presidentit. Votimi i qeverisë së re u përshëndet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian që kërkuan në rikthimin e Kosovës dhe Serbisë në tryezën e negociatave. Presidenti Hashim Thaçi e cilësoi këtë një ditë rëndësishme për demokracinë e vendit. Përgëzime të shumta erdhën për qeverinë e re të kryeministrit Abdullah Hoti në Kosovë. Presidenti Hashim Thaçi me anë të një postimi në Facebook sa se kjo është një ditë rëndësishme për demokracinë e vendit dhe qytetarët. Qeverisë së re i uroi suksese në përmbushjen e programit qeverisës dhe i ofroi bashkëpunim të plot në jetësimin e agjendës kombëtare dhe ndërkombëtare, shkruan kreu i shtetit, ndërsa Fatmir Limaj, kryetari i nismës socialdemokrate pjesë e koalicionit me LDK, tha pas votimit se kjo qeveri do të kthejë normalitetin, stabilitetin dhe urtësinë që bashkon Kosovën. Gjithashtu nënvizoi se tani duhet punuar për tejkalimin e krizës të shkaktuar nga COVID-19 dhe për riparimin e marrëdhënieve me aleatët e Kosovës. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, u shpreh pas seancës se qeveria Hoti ka mundësi që ta përfundojë mandatin e plot në drejtim të vendit. Një reagim zyrtar për zhvillimet në Prishtinë erdhi dhe nga Bashkimi Evropian. Me anë të një deklarate të përbashkët, shefi i diplomacisë Jose Borrell dhe Eurokomisioneri për zgjerimin, Oliver Varhelyi, theksuan mbështetjen për qeverinë e re dhe kërkuan rifillimin e dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit të ndërmjetësuar nga BE. Ndërkohë, edhe ambasada amerikane në Kosovë ka përgëzuar kryeministrin e ri dhe i ofron bashkëpunim në punën për paqe, drejtësi dhe prosperitet, gjithashtu mbështet fuqizimin e marrëdhënieve rajonale dhe luftën kundër COVID-19. Edhe i dërguari i posaçëm i SBA-ve për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell, shpreh përgëzimet e tij për qeverinë e re dhe kërkon rikthimin në bisedime. Seanca për votimin e qeverisë në Kosovë u shoqërua me protesta në sheshin pranë kuvendit, me thirrjet kundër presidentit Hashim Thaçi dhe ekzekutivit votuar tashmë në parlament, qytetarët kërkuan zgjedhje të reja, madje në një moment manifestuesit tentuan të hynin në godinën e kuvendit. Mes tensionimit të situatës, policia shtoi prezencën në zonë. Gjendja u qetësua pak momente më vonë, por thirrjet duam zgjedhje dhe me hajna nuk ka shtet nuk u ndalën. Protestuesit thërisnin gjithashtu emrin e Albin Kurtit dhe Vjosa Osmanit, të cilët kundërshtojnë formimin e qeverisë së re.
Edhe 20 raste të reja konfirmohen me koronavirus nga 297 testimet kryera, pjesa më e madhe të prekurve janë në Tiranë, ku sërish rezultojnë mjek dhe infermier të infektuar. Në gati 3 muaj pandemi janë prekur nga COVID-19 mbi 1100 persona në të gjithë vendin tonë. Tirana vijon të jetë vatra më aktive e koronavirusit në vend. Nga 20 raste të reja të konfirmuar orë të fundit, 15 të prekur janë vetëm në kryeqytet, ku një pjesë e tyre janë personel shëndetësor. Pas hapjes së vendit, virusi po shton të infektuarit edhe në Durrës, Krujë dhe Kamës. Në 24 orët e fundit janë kryer 297 testime, nga të cilat janë konfirmuar 20 raste pozitiv. Përkatësisht 15 në Tiranë, 2 raste në Krujë, 2 në Durrës dhe 1 rast në Kamës. Janë testuar 65 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv vetëm 4 raste. Rastet e identifikuara në 24 orët e fundit janë kryesisht kontakte të rasteve të zbuluar nga hetimi kryer dhe disa raste të reja për të cilat po vijon hetimi epidemiologjik. Në 3 muaj pandemi janë infektuar nga koronavirusi 1184 persona. Të sëmurët aktiv janë kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Krujë, ndërkohë që ditët e fundit është rritur numri pacientëve që ndodhen në terapi intensive. Në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 21 pacient, nga të cilët 5 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është i intubuar. Rreth 8% e të prekurve aktiv po trajtohen në spital, kurse pjesa tjetër po ndiqet nga mjeku i familjes. Që nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 16.500 analiza molekulare dhe serologjike, ku këto të fundit kanë treguar se 9% e stafeve mjekësore të testuar kanë rezultuar pozitiv ndaj COVID-19-s. Një prej personave që rezultuan pozitiv me COVID-19 në 24 orët e fundit ishte një punonjës e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në qytetin e Durrësit. Kjo ka bërë që puna në këtë institucion të pezullohet, ndërsa janë marrë 32 tampone nga punonjës që kanë patur kontakte me të infektuarën. Ky institucion për momentin ofron vetëm shërbimin online. Agjencia Shtetërore e Kadastrës në Durrës ka pezulluar aktivitetin e saj me persona në sportel. Shkak i këtij pezullimi është bërë fakti që një nga punonjësit në sportelet e shërbimit të kësaj agjencie rezultoi pozitive me COVID-19. Për këtë arsye, ambientet brenda ju nënshtruan dezinfektimit, ndërsa është pezulluar puna deri në një vendim të dytë. Në këtë institucion janë marrë 32 tampone nga persona që kanë patur kontakt me punonjësin e infektuar dhe janë në pritje të rezultateve të analizave. Burime pranë këtij institucioni bëjnë me dije se infektuara ka patur të infektuar prindrit dhe mendohet se e ka marrë prej tyre virusin. Përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë dhe asaj të Drejtësisë kanë bërritur brenda Agjencisë së Kadastrës në Durrës, ku do të marrë një vendim për rifillimin ose jo të shërbimeve për qytetarët. Aktualisht kjo agjenci ofron vetëm shërbimin online deri në një urdhër të dytë në varësi të përgjigjeve të analizave. Mungesa e nënkalimeve ka detyruar banor të fshatit Morin që të protestojnë pranë rrugës së Kombit. Ata kanë paralajmëruar bllokim të rrugës nëse nuk u jepet zgjidhje, pasi punimet janë në përfundim dhe ende nuk ka asnjë projekt për nënkalim. Banor të fshatit Morin kanë protestuar për mungesën e nënkalimeve në rrugën e Kombit. Ata detyrohen të rrezikojnë çdo ditë jetën duke kaluar mbi ose nën trafik ndarëset e autostradës, për të shkuar në drejtim të tokave me prodhimit e të cilave mbajnë familjet. Në një kohë kur punimet në këta aks janë drejt përfundimit, problemi tyre i premtuar disa herë nuk po merr zgjidhje. Si lagje, që lagja ku ashtu, jemi të bllokuar komplet. Nuk kemi ka me shku të shtëpiat tona. Që ishimi, drejtë edhe fushës komplet, është që ajo do të bëhet, do të kaluaj autostradën. Na e kanë bloku rrugën me shku në lagje. Kërkojmë që të bëhet në nënkalimi ai bom, të hapet një rrugë që me dalim në asfalt. Shkojmë punën tonë. Që jetojmë që sa kohë. Ata dhe disa familje janë që banojnë këtë lagje që nuk kanë rrugë për të një përdojnë. Nga këtu dhe atje në kufin. Po mirë se na me që ato të jetim, në përqit shka, në asë njëm asë ndalim. Me dalë atje kjo në bërim aksidentit, me kamioni me vete. Kryeplaku i fshatit Morin thot se banorët presin një zgjidhje. Në të kundërt do të duhet të përshkallëzojnë veprimet e tyre si komunitet deri në bllokimin e autostradës. Ne jemi të rrezikuar non-stop pas u hap shkinë nënkalim. Si do organizohet kjo protestë? Si e mendoni? Në rast të mos zgjidhje. Kjo nuk bëhet me organizim, kur diku ku prishet interesi i popullit,
edhe ku shkel, do me thonë që ti nuk interesohesh për këtë vend. Edhe janë gjithë për me dalë në rrugë edhe me kërku drejtat e vetën. Nën kalimi për fshatit Morin është ndërtuar, por ka mbetur pa u realizuar lidhja e tij me fshatin në mënyrë që të bëhet i kalueshëm nga banorët. Dhjetra mira amerikan mbushën rrugët e qyteteve kryesore për të 8 ditë radhazi duke sfiduar masën e ndalim qarkullimit, por pavarësisht pjesëmarrjes masive, protestat ishin përgjithsisht paqësore. Amerikanët e sfiduan masën e ndalim qarkullimit duke mbushur rrugët e qyteteve kryesore rreth vendit për të 8 ditë radhazi, pas vdekjes së afroamerikanit George Floyd në duart e policisë. Dhjetra mira veti u bashkuan manifestimeve, të cilat ndryshe nga ditët paraardhëse mbetën kryesisht paqësore. Një prej protestave më të mëdha ku morën pjesë edhe të afërmit e Floyd, u mbajt në vendlindjen e tij Houston. Në Washington, policia përdori sërish gaz lotësielës për shpërndarjen e turmës gjatë natës. 1600 ushtar u dislokuan në baza të ndryshme rreth kryeqytetit, ndërsa helikopter fluturuan mbi protestuesit që marshonin drejt shtëpisë së bardhë. Qarkullimi u bllokua në distriktin e Manhattanit në New York, ndërsa demonstruesit shpërfillën shtetërrethimin e vendosur pas përleshjeve dhe plaçkitjeve të një nate më herët. Video të shpërndara në rrjet treguan turmën teksa rrethonte një furgon policie. Protestat të mëdha u mbajtën edhe në Los Angeles, Philadelphia, Atlanta dhe Seattle. Në Minneapolis, epiqendra e zemërimit me sfond ratësor në Shtetet e Bashkuara dhe qyteti ku vdiq Floyd, situata është përgjithsisht e qetë. Presidenti amerikan i vënë në qendër të kritikave pasi largoi me gaz lotësielës manifestuesit paqësor për të pozuar me një bibël në dorë jashtë një kishe historike në Washington, mbrojti vendimin e tij në Twitter. E keni kuptuar gabim, nëse protestuesit ishin kaq paqësor, pse i vun zjarrin kishës një natë më herët? Njerëzve u pëlqen veprimi im. Por arqipeshkvi i Washingtonit kritikoi kreun e shtëpisë së bardhë, i cili sipas tij kishte përdorur kishën për qëllimet e veta. Gjithashtu kandidati demokrat për presidencën Joe Biden sulmoi rivalin se po shfrytëzonte krizën për të apeluar tek mbështetësit e tij. Nëna e vajzës 6 vjeçare të George Floyd, vdekja e të cilit ndezi zemërimin amerikan për diskriminimin racor, mbajti një fjalim emocionues ku kërkoi drejtësi për 46 vjeçarin. I don't have a lot to say. Nuk do të flas gjatë pasi e kam të vështirë të bëj bashkë fjalët në këtë moment, por dua që të gjithë ta shohin se çfarë na morën ata policë. No. Në fund të ditës ata shkojnë në shtëpi dhe qëndrojnë pranë familjarëve të tyre, por Gjana nuk ka më një baba. Ai nuk do ta shoh kur të rritet apo diplomohet. Ai nuk do ta shoqëroj dot në altar. Nëse do të ketë një problem dhe nëse do të ketë nevojë për të, ai nuk do të jetë. Jam këtu për vajzën time dhe për George, pasi dua drejtësi për të. Dua drejtësi pasi nuk ka rëndësi ajo që mendojnë të tjerët. Ai ishte njeri i mirë dhe kjo është prova se ai ishte i tillë. He will never walk down the aisle. Ndërkohë, shembulli amerikan është ndjekur edhe në shumë vende të botës. Nga Argentina në Francë dhe lindjet mesme u zhvilluan manifestime kundër racizmit. Vala e protestave kundër racizmit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nxitur një ndërgjegjësim që i kalon kufit e këtij vendi. Në Francë janë zhvilluar manifestime të dhunshme në disa qytete. Pjesëmarrësit u përleshën me forcat e rendit në Paris dhe Nantes, teksa kërkonin drejtësi për një person me ngjyrë të vrarë nga policia gjatë një operacioni në vitin 2016. Për protestuesit, rasti i 24 vjeçarit Adama Traore është i njëjtë me atë të George Floyd në Amerikë. Ata po na privojnë ne nga shprehja e lirive tona, po na vrasin, lëndojnë, sulmojnë dhe fyejnë. Në një moment ne duhet të ngrihemi. Kjo ka vazhduar për shumë gjatë dhe George Floyd ishte vetëm maja e icebergut. Demonstratat u zhvilluan me organizime në rrjetet sociale nga grupime televizjes Black Lives Matter. Por policia e arsyetoi ndërhyrjen me dhunë dhe gaz lotësielës, duke thënë se organizime të tilla nuk lejohen pasi rrezikojnë shëndetin e qytetarëve për shkak të koronavirusit.
Vrasja e Floyd ka shkaktuar zemërime protesta edhe në shtetet të tjera si Holanda, Kenya, Argentina e tjerë, madje në lindjen e mesme, solli një shembull mjaft pozitiv. Si asnjëherë më parë, palestinezët dhe izraelitët manifestuan për një kauzë të njëjtë, por në dy lokacione të ndryshme. Dhjetra palestinezë u mblodhën në Betlehem për të protestuar kundër racizmit ndaj personave me ngjyrë në SBA dhe agresionit të forcave izraelite. Ndërsa në Tel Aviv, rreth 300 persona u grumbulluan pranë një zyre të ambasadës amerikane për të kërkuar drejtësi për George Floyd. 19 raste të reja me koronavirus u regjistruan në 24 orë në Kosovë. Shifrat janë rritur paksa krahasuar me një ditë më parë, gjithashtu janë raportuar dhe 24 të shëruar atje. Në total, Kosova regjistron mbi 1100 prekur nga COVID-19, 30 viktima dhe 871 pacient shëruar. Tepër serioze paraqitet situata në Maqedoninë e Veriut. Për të disa të ditë radhazi, atje u raportuan shifra shumë të larta. Në 24 orët e fundit, autoritetet konfirmuan 101 raste të reja me COVID-19 dhe 4 viktimat moshës nga 58 deri në 84 vjeç. Ministria e Shëndetësisë paralajmëron se shifrat e fundit përforcojnë edhe më shumë mundësinë e rikthimit të masave kufizuese. Shkencëtarët në Britani po zhvillojnë një test për të parë nëse ibuprofeni mund të ndihmojë pacientët e infektuar me COVID-19. Ekipi nga 3 spitale të ndryshme beson se medikamenti i cili përdoret si qetësues mund të trajtojë vështirësitë në frymarrje. Ata shpresojnë se që ky trajtim me kosto të ulët mund të mbajë të infektuarit larg respiratorëve. Gjatë fazës së testimit, gjysma e pacientëve në 3 spitalet e zgjedhura në Londër do të marrin ibuprofen përveç trajtimit të zakonshëm. Medikamenti nuk do të jetë i njëjtë me atë që shitet rregullisht në farmaci, por do të përdoret një formulim special. Vendimi erdhi pas një studimi të kafshët që tregoi se ilaçi trajtonte sindromën akute respiratore, një nga komplikacionet më të mëdha të koronavirusit. Suedia pranon se ka gabuar në menaxhimin e emergjencës së krijuar nga COVID-19. Vendi skandinav, i cili nuk u izolua asnjëherë, regjistron një nivel vdekshmërie më të lartë se Britania e Madhe dhe Italia për numër banorësh. Mirë, jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë bashkë. Pas izolimit të gjatë, sot rinisi kampionati i futbollit shqiptar mes masave dhe protokolleve të rrepta të sigurisë. Në komunikim të drejtë për drejtë kam kolegët e Ralt Kodheli pranë stadiumit Elbasan Arena, atje ku ka përfunduar sfida mes Kukësit dhe Luftëtarit, dhe Krist Martiron në stadiumin Selman Stërmasi, ku pritet të luhet ndeshja mes Partizanit dhe Skënderbeut. E nisim fillimisht me ty Ralt, përshëndes, mirëmbrëma. Atëherë rikthehet futbolli në fush, por më e pakta që mund të themi është se vjen larg normalitetit, apo jo? Çfarë atmosfere kishte në këtë rinisje të sportit më të dashur? U rikthye futbolli, kjo ishte më e rëndësishme edhe pse kemi një normalitet ndryshe tani. Nuk kemi më gola që festohen në një mënyrë të jashtëzakonshme, edhe pse këtu në Elbasan Arena ndodhi diçka e tillë, sepse Kuksi fitoi në frymën e fundit përballë Luftëtarit. Në anën tjetër kemi futbollistë të cilët paraqiten në stadium dhe në fush me maska dhe me doreza, shumë pak fëmijë për të mbledhur topat, secili lojtar ka vetëm shishen e tij për të pirë dhe ujë, është menduar deri në këtë detaj, madje edhe stewardët, personat të cilët janë përgjegjës për sigurinë në stadiume, edhe ata duhet të mbajnë maska, ashtu si edhe gazetarët në tribuna, numri të cilëve është mjaft i reduktuar. Por e rëndësishme është që është kthyer futbolli dhe mbi të gjitha është kthyer me emocione të forta, Arlin. Sot Ralt kalendari propozonte 5 ndeshje, apo jo? Një vëmendje të veçantë kishte në Fiera, ku ndeshja i Byllisi me Tiranën, pasi 24 orë përpara nisjes së ndeshjeve, një futbollist i Byllisit rezultoi pozitiv me COVID-19. Çfarë mund të themi për këtë sfidë? U luajtën të 4 ndeshjet e orës 17, u luajt edhe në Ballsha, dhe pse vetëm pak çaste përpara ndeshjes mendoj që takimi nuk do të zhvillohej, sepse Instituti i Shëndetësisë kishte dhënë urdhër që e gjithë skuadra e Byllisit duhej që të futej në karantinë.
Gjithsesi Tirana zbriti në fushën e lojës, fitoi me rezultatin 3-1, ndërkohë që në takimet e tjera Laçi barazoi 1-1 me Teutën, Vllaznia fitoi 3-1 në fushën e Flamurtarit në Vlorë, ndërkohë që Kuksi fitoi 2-1 përballë Luftëtarit, në një ndeshje emocionuese dhe për këtë Arlind do të kemi vetëm disa batuta me heroin e kësaj sfide. Ai është Kristala Bazaj, i kërkojmë ndjes sepse na ka pritur për disa minuta, skuadra ka shkuar në hotel, por të rikthesh Kristal më në fund në fushë, të rikthesh me një gol vendimtar është shumë e bukur. Pritja ja vlen pak ashtu siç priti edhe Kuksi për të arritur këtë fitore. Shumë e vërtet, për këtë gjë jemi shumë të lumtur gjithë futbollistët pasi ka filluar puna jonë, sepse siç dihet futbolli është puna jonë dhe për këtë jemi shumë të lumtur. Për sa i përket ndeshjes është një 3 pikë me shumë vlera, pasi siç dihet kemi arritur të ham gole në minutat e fundit, por kjo besoj që deri diku dhe ishte më pak fat për ne që arritëm shënon në minutat e fundit dhe besoj që fati shtyn në ton. Tani thjesht na vetë të marrim ndeshjet 1-1 dhe të arrijmë të marrim më të mirë në çdo ndeshje. Mund të na i përshkruash pak këto ndjesitë e bukura së pari të rikthehesh në fushë dhe së dyti të shënosh një gol në sekondat e fundit të lojës, golin e fitores. Sinqerisht ishte një fitore shumë e vlera dhe me të gjitha përse përket golit tim shënuar besoj që ishte një nga golat që më ka dhënë më shumë emocion, pasi siç dje ishte minuta 94 mos gaboj, dhe ndeshja ishte 1-1. Goli im arriti të jepte 3 pikët e ekipit Kuksit dhe për këtë jam shumë kënaqur dhe shumë i lumtur. Vazhdoni të besoni te titullit e gara për titull, ka edhe 9 ndeshje të mbetura. Tirana vijon të fitoj, por edhe ju nuk po i ndalni. Po normalisht që besojmë deri në fund, ne do të marrim ndeshjet tona 1-1 dhe pastaj në fund do bëhet llogaria dhe llogaria do të tregojë që kush ka qenë më i forti do arrit të marrë të kampionatin. Kristalim tepër i përqendruar te ky fund sezoni me Kuksin apo ndoshta edhe pak për të ardhmen? Sinqerisht më tepër jam i fokusuar te ndeshjet e fundit që ti marr 1-1, të fokusohemi 1-1 dhe të arrit të shënojmë sa më shumë dhe më kryesore që mos do të dëmtohemi. Kristal, shumë faleminderit për këto deklarata, urime dhe suksese. Ishin këto fjalët e herojit të protagonistit të kësaj ndeshje ndërmjet Kuksit dhe Luftëtarit. Duhet ta them Arlind se të gjithë e prisim me emocion në rikthim në futbollit, por realisht kjo ndeshje, edhe pse ndoshta mund të dukej e pabesueshme në letër, ishte një emocion i jashtëzakonshëm sepse Kuksi arriti të fitonte në momentet e fundit, por edhe Luftëtari ka bërë një paraqitje të shkëlqyer. Luftëtari ku lojtari në moshën më të madhe, veterani i skuadrës, ishte vetëm 24 vjeç, madje rrezikoi edhe në fund me një herë pas golit të Bazajt që ta rikthente rezultatin në barazim, por për fatin e mirë të Kuksit dhe për fatin e mirë të kampionatit me garën për titull që mbetet e hapur, Kuksi vazhdon të përgjigjet e curisë pozitive të Tiranës. Falenderoj Erald, ishim me kolegun tonë Erald Kodeli në Elbasan, por nga Elbasani do të shkojmë në Selmas Termasin, kryeqytet, ku pritet luhet ndeshja midis Partizanit dhe Skënderbeut. Kemi Krist Martiro në lidhje të drejtë për drejtë, siç e shihni në një nga ndarjet që kemi në ekran. Krist, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, siç po bisedoja dhe me kolegun Kodeli, sot rinis kampionati, kampionët në fuqi përballen me Skënderbeun, por përpara se të flasim për këtë ndeshje, si mund të na e përshkruash atmosferën aty? Por Arlind, fakt pas pak minutash do të nisë edhe kryesfida e javës 27 ajo mes Partizanit dhe Skënderbeut, që në fakt duhet thënë në një normalitet do të luajë në kushte tërësisht të tjera, pra kjo sfidë ishte parashikuar që të luajë në stadiumin kombëtar Air Albania dhe me praninë e tifozëve të cilët do ta kthenin në fest rikthimin e futbollit, por jo, jemi në Selmas Termasi dhe është thuajse një heshtje totale. Në shkallët e tribunës mund të numërojmë me gishtat e dorës personat e pranishëm, ata janë vetëm një pjesë e përfaqësuesve të mediave, një grup i vogël antarësh të klubeve dhe në fakt duhet thënë që janë të gjithë të pajisur me maska, sepse në të kundërt hyrja është e pamundur në Selmas Termasi. Skuadrat në këto momente sapo kanë përfunduar nxemjen, janë drejtuar dhomave të zhveshjes dhe për pak minuta do të dalin në fushën e lojës. Ndërkohë, Krist, çfarë mund të themi për ndeshjen? Si vinë skuadrat në këtë sfidë dhe si e ndikon ndeshja e sot me renditjen ku Skënderbeu dhe Partizani ndodhen mes tabel? Atëherë Arlind, nëse do të flisnim, nëse nuk do të ekzistonte kjo pauzë e gjatë prej 12 javësh, Skënderbeu sigurisht do të vite në një super formë sepse ka fituar 4 ndeshjet e fundit në kampionate, kundërta ndodh për Partizanin që ka 3 humbje radhazi. Megjithatë, kjo pauzë e gjatë e zeron formën e të dyja skuadrave sot.
përballen të barabarta në fushë dhe ashtu sikurse kemi mundur të ndjekim edhe nga kronikat të gjatë ditës të trajnerëve, Adolfo Sormani, trajneri Partizanit, të shprehur se do të jetë një sfidë me shumë të panjohura, sepse nuk dihet se si është realisht gjendja e futbollistëve. Është shumë e vështirë që të përballesh menjëherë në një sfidë të tillë me shumë pak sansa stërvitore dhe me asnjë ndeshje miqësore. Megjithatë, sa i përket renditjes, Skënderbeu aktualisht ndodhet në vendin e 5 me 41 pikë, 2 pozicione më poshtë në vendin e 7 është Partizani me 38 pikë. Të dyja skuadrat, duhet thënë, objektiv kryesor kanë arritjen në zonën europiane, Arlind. Kris Martiron, falenderoj për këtë komunikim, për ciljen e informacioneve nga kjo prag ndeshje dhe mbi të gjitha atmosferës aty në Selman Stermasi, ku kryeqytetasit të kushte Partizanit dhe Korçarët e Skënderbeu do të ndeshen pas pak minutash. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt këtu në A2 CNN orë të gjata, diskutimesh mes palëve, por ende pa një rezultat në gjetjen e konsensusit për reformën zgjedhore. Angazhimi dhe presioni nga ndërkombëtarët po vijon në mënyrë që palët arrin një marrëveshje. Gjithçka po zhvillohet në rezidencën e ambasadës amerikane. Ne do të kemi ndërkohë një komunikim të drejt për drejt me Klementina Cenkollarin, e cila po ndjek zhvillimet. Klementina, përshëndes sërish, jemi sërish në komunikim, kemi parë shumë lëvizje, por ende asnjë produkt. Çfarë po ndodh? Ç'mund na shpjegosh deri më tani? Asnjë produkt dhe ende nuk është rikthyer, duhet thënë, procesi i negociatave këtu në rezidencën e ambasadores së SHBA-s janë rikthyer sipas orarit të dakordsuar në orën 20:30 dy bashkëkryetarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore, përkatësisht zoti Damian Gjiknuri dhe zonja Rudina Hajdari, por ende nuk kanë mbërritur dy përfaqësuesit e opozitës së bashkuar, zoti Petrit Vasili dhe Oret Bylykbashi, të cilët pasi janë larguar nga rezidenca e Shteteve të Bashkuara, ndodhen në takim me kryetarin e opozitës, me zotin Lulzim Basha, në prezencë edhe të kryetares së LSI-s, Monika Kryemadhi, dhe kreut të PD-s, Shpëtim Idrizi. Mendohet se janë në orët e fundit, duhet thënë, komunikimet dhe negociatat, për shkak se një ditë më parë ambasadorët e vunë ditën e sotme si ditën kur do duhet të përmbyllej i gjithë diskutimi i reformës zgjedhore dhe të finalizohej marrëveshja për ligjin e ri elektoral. Megjithatë, duket se konsultat në selin e Partisë Demokratike kanë marrë më shumë kohë se sa ishte parashikuar dhe ende nuk ka një rinisje të negociatave, ndërkohë këtu në rezidencën ambasadores Kim vijon të jetë vetë ambasadorja dhe dy ambasadorët e tjerë, zoti Luigi Soreka dhe zoti Duncan Norman, të cilët nuk janë larguar, duhet të thënë për asnjë çast që rreth orës 11 kur ka nisur edhe negociatat e ditës së sotme. Klementina, a ke ndonjë informacion çfarë po diskutohet ka gjatë në selin e Partisë Demokratike? Po duhet jenë konsultat e fundit që zhvillojnë negociatorët me kryetarin e Partisë Demokratike, njëherësh me liderin e opozitës, natyrisht prezenca edhe e zonjës Kryemadhi dhe zotit Idrizi, flet edhe për një, le të themi, pasqyrë që bëhet negociatave dhe çfarë është dakordsuar dhe pikat ku kanë mbetur deri më tani palët. Këtu është vërtet e vështirë të thuhet dhe të hyet në detaje, Arlind, për shkak se si burimet nga majoranca dhe nga opozita janë pothuajse hermetik në dhënien e detajeve për çfarë nuk po bien dakord. Informacionet e fundit nga brenda takimit i referoheshin një propozime me 6 pika të opozitës së bashkuar që u hodh në tryezë ditën e sotme, që dy shtylla kryesore i kishte sërish aplikimin e teknologjisë në zgjedhje dhe depolitizimin e administratës elektorale, por që atëherë deri më tani çështjet kanë lëvizur, palët kanë lëvizur nga pozicionet e tyre dhe duhet thënë që mbetet vetëm të dëgjojmë komentet përfundimtare të ambasadorëve dhe 4 negociatorëve, sikurse jemi informuar, për të mësuar aq sa mundet, paktën ditën e sotme, mbi çfarë ka ndodhur deri më tani sa i përket negociatave. Ti përmende faktin që gjysma e Këshillit Politik ndodhet tashmë në rezidencën e ambasadës Shteteve të Bashkuara, po ndërkohë rikthimi i aktorëve të opozitës, pra rikthimi i opozitës në rezidencën amerikane, do të thotë fundi i të gjithë negociatave, pra do dilet
herët dhe shpejt më pas me një produkt, apo rinisje e negociatave? Si mund ta quajmë bashkimin e opozitës pra në rezidencë? Çfarë mësuam më herët përpara se të ndërpritesh tryeza e negociantave ishte se palët do të largoheshin, do t'i drejtoheshin selis blu dhe kryeministrisë përkatësisht përmes ekspertëve të tyre për të përmbyllur, pra për të rënë dakord, për të konsultuar pikat e fundit të cilat do duhet të respektohen, të reflektohen në ato çfarë palët kishin arritur deri më tani, pra në vija të përgjithshme na tha për të përmbyllur gjithçka ditën e sotme. Megjithatë, duhet thënë që këto 2 ditët e fundit kanë treguar se është të vështirë të bëhen parashikime. Orët e gjata dje dhe orët e gjata sot tregojnë se palët e kanë të vështirë me sa duket edhe me prezencën e trojkës së ambasadorëve të gjejnë të njëjtën gjuhë për të përmbyllur atë që është një nga reformat kryesore sa i përket procesit integrues të Shqipërisë, reformën zgjedhore. Klementina, unë të falenderoj për këtë komunikim, informacionet që na përcolle në këto minuta. Sigurisht do të mbetemi në komunikim bashkë për çdo të re që na vjen nga palët politike dhe nga rezidenca amerikane, ku për të dytën ditë radhazi po zhvillohen negociatat në praninë e 3 ambasadorëve të vendeve kryesore aty të Bashkimit Evropian, Britanik dhe zonjës Kim, ambasadores amerikane. Mirë, do të vjojmë të flasim për temën tjetër të nxehtë të ditës nga sot. Kosova ka një qeveri të re. Ekzekutivi drejtuar nga Abdullah Hoti mori dritën jeshile nga ligjvënësit me 61 vota pro. Seanca u bojkotua nga vetëvendosja dhe gjithashtu nga kryetaria e kuvendit nga radhët e LDK-s Vjosa Osmani, e cila nuk mori pjesë në votim. 61 vota për, 24 kundër dhe 1 abstenim, kuvendi e zgjodhi qeverinë e Republikës së Kosovës. Kosova ka një qeveri të re. Ekzekutivi drejtuar nga Abdullah Hoti mori dritën jeshile gjatë seancës së të mërkurës me 61 vota në favor dhe 26 kundër. Menjëherë më pas, kryeministri i ri dhe 16 ministrat bën betimin, duke u zotuar se do të respektonin kushtetutën. Sipas mandatit të dhënë nga ky kuvend, gjithmonë duke zbatuar kushtetutën e Republikës së Kosovës, ligjin dhe vendimet e miratuara, duke respektuar parimet, normat dhe standardet ndërkombëtare për liri, parazi, demokraci, në interes të përparimit ekonomik, arsimor, kulturor e të gjithëmbashëm të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Betohemi. Në votim morën pjesë 86 deputet nga koalicioni i qeverisës dhe Partia Demokratike e Kosovës, ndërsa ligjvënësit nga radhët e vetëvendosjes e bojkotuan seancën. Fatmir Xhepi ishte i vetmi deputet i LDK-s i pranishëm në sallë që votoi kundër qeverisë, ndërsa kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani, e cila refuzoi të drejtonte seancën, nuk ishte e pranishme në momentin e votimit, teksa prezantoi programin qeverisës para deputetëve në prag të votimit. Hoti tha se qeveria e tij ka 2 prioritete, luftën kundër pandemisë COVID-19 dhe rimëkëmbjen ekonomike pas tejkalimit të krizës. Masat për rimëkëmbje ekonomike do të bazohen në një analizë ndikimit ekonomik të COVID-19. Këto masa do të përmbledhen kuadrat e programit për rimëkëmbje ekonomike pas pandemisë COVID-19, i cili program do të mobilizojë së paku 1.2 miliard euro gjatë vitit 2020 dhe 2021, që do të futen në ekonomi. Me njerë do të themelohet fondi për rimëkëmbje ekonomike, ku do të grumbullohen mjetet për rimëkëmbje ekonomike. Në fjalën e tij në përfundim të seancës, Hoti u shpreh bindur se qeveria e drejtuar prej tij do t'i dalë për zot vendit, siç tha. Koalicioni i ri qeverisës mes LDK, AK-s, nismës dhe minoriteteve u ngjis pas rrëzimit të qeverisë Kurti me një mocion mosbesimi. Tha që i kërkoi vetëvendosjes të propozonte një kandidat të ri, por me që kjo nuk ndodhi, mandati i kaloi Abdullah Hotit, nga partia që doli e dyta në zgjedhjet e tetorit. Nga radhët e LDK-s do t'jenë 7 ministra dhe një zëvendës kryeministra, AK ka 4 ministra dhe një zëvendës kryeministër, ndërsa nisma dhe minoritetet kanë nga 2 ministri dhe 2 zëvendës kryeministra.
Sot, Parlamenti i Kosovës votoi me shumicë qeverinë e re të kryesuar nga Abdullah Hoti, duke mbyllur kështu një faqe të re të ngjarjeve që pasmarrjes së shumicës në zgjedhje nga partia e Albin Kurtit. Që pas këtij momenti, ngjarjet duket se precipituan me shumë shpejtësi dhe me shumë ngritje dhe ulje politike deri në momentin e sotëm kur Kurti nuk është më kryeministër zyrtarisht dhe kur kryeministri i ri duket se nuk përfaqëson votat e fituesit në kuvend. Gjykata kushtetuese e Kosovës solli gjithë këtë spirale, duke i dhënë të drejtë dekretit presidentit Thaçi që i gjendur në udhkryq të mos funksionimit të qeverisë Kurti, u detyrua të mos çonte vendin në zgjedhje të reja siç pretendonte Albin Kurti. Përfundimisht, sot kemi një qeveri të re që përfaqëson partinë e dytë fituese të zgjedhjeve dhe Albin Kurtin përsëri në opozitë. Për të hedhur më shumë dritë mbi këtë rrëmuj politike, le ta quajmë kështu, kemi të ftuar në studio profesorin e shkencave politike zotin Enver Bytyçi. Profesor Bytyçi, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Sot jemi para një fakti të kryer në parlament u votua qeveria e re, por pyetja ime e parë është, a ishte i gjithë ky proces legjitim, madje edhe vetë vendimi i gjykatës kushtetuese që nuk çoi vendin në zgjedhje? Procesi i shkarkimit të qeverisë së mëparshme të zotit Kurti dhe i zgjedhjes sot të qeverisë së zotit Hoti ishte një proces legal, ligjor, mbasi ligji parashikon që parlamenti është përgjegjës për votbesimin e qeverive dhe për zgjedhjen e qeverive të reja, por në kontekstin e shqyrtimit të çështjes së legjitimitetit, duhet thënë që zëvendësimi i një qeverie të mëparshme nga Parlamenti i Kosovës nuk është legjitim për faktin se legjitimitet do të thotë besueshmëri, besim. Besimi buron nga sovrani. Sovrani është zgjedhësi. Zgjedhësit në Kosovë nuk kanë votuar Lidhjen Demokratike të Kosovës si parti të parë politike për t'i dhënë të drejtën që të formojë një qeveri të re. Gjykata kushtetuese e shqyrtoi çështjen dhe arriti në përfundimin se edhe partia e dytë, Lidhja Demokratike e Kosovës, mund të krijojë qeverinë e Kosovës. Në fakt, tu kemi një konflikt midis ligjshmërisë dhe legjitimitetit. Legjitimiteti presupozon që qeverisja t'i besohet sovranit, çka do të thotë votës të sovranit, dhe kjo do të ishte zgjidhja më e mirë, ndërsa legaliteti ose ligjshmëria është diçka tjetër. Duke e analizuar në këtë pikpamje, unë do të thosha se gjykata kushtetuese do të duhet ta zgjidhte krizën. Në fakt, kriza nuk është zgjidhur. Kriza qëndron, madje unë parashikoj që në javët dhe muajt e ardhshëm kriza të thellohet edhe më shumë. Në këtë kuptim, unë e shoh qeverinë e zotit Hoti si një qeveri të përkohshme, si një qeveri që asesi nuk do të mund të shkoj më shumë se sa një vit, 6 muaj ose një vit, por që gjatë kësaj periudhe do të krijohen drama dhe kriza të reja, konflikte të reja. Gjykata kushtetuese në një vend demokratik ka për detyrë të zgjidhë krizën. Realisht nuk e zgjidhi krizën. Zgjidhja e krizës ndodh vetëm nëpërmjet shprehjes së vullnetit sovranit. Nëse do të shkonin, Kosova do të shkonte në zgjedhje të reja dhe shqiptarët në Kosovë dhe qytetarët e Kosovës, minoritetet dhe gjithkusht në Kosovë, do të shprehte vullnetin e tij me votë se kush do ta qeverisë këtë vend, atëherë zgjidhja do të ishte pa diskutim, e mirëpritur dhe legjitime. Në rastin konkret, kemi të bëjmë me mangësi ose me një legjitimitet të cunguar, do të quaja. Reagimet e ndërkombëtarëve ndërkohë ishin të menjëhershme dhe në mbështetje të këtij procesi. Çka na jep të drejtën të pyesim nëse ishte vërtet kjo më e mira apo ndoshta të shtrojmë pyetje tjetër të drejtë për drejtë. Mosvall, Albini nuk e kishin me sy të mirë gjithë aktorët dhe ndaj nxituan të mbështesin zhvillimet e reja? Ne duhet të pranojmë faktin se në kushtet e sotme faktori ndërkombëtar për herë të parë nuk është unik në qëndrimet e veta për opsionet dhe për rrugën e zhvillimit ose për mënyrat dhe vendimarrjen për zgjidhjen e konfliktit midis Kosovës dhe Serbisë. Kemi tashmë, besoj unë, 3 grupime. Grupimi amerikan i cili e shtyn
e shtyn dialogun në një zgjidhje sipas projeksionit që japin të dy palët, dakordësisë që kanë të dy palët. Kemi një projekt tjetër europian të përfaqësuar nga Gjermania dhe Britania e Madhe, por që pas kësaj duket që është edhe Franca, të cilët kanë një qëndrim krejt ndryshe për zgjidhjen e konfliktit midis Kosovës dhe Serbisë, por kemi edhe një qëndrim të tretë, do ta quaja unë të ngarkuarit për politikat e jashtme dhe të sigurisë të Bashkimit Evropian, zotit Borrello, i cili dhe zotit Lajçak natyrisht, të cilët janë midis pikpamjes amerikane dhe pikpamjes europiane sa i përket procesit të zgjidhjes, të dialogut dhe të zgjidhjes së konfliktit. Në këtë kuptim unë them që ngërçi është shumë i madh në aspektin e qëndrimeve ndërkombëtare. Një faktor ndërkombëtar perëndimor flas, sepse nuk mund të fusim në këtë gjykim ose në këtë vlerësim qëndrimin rus, i cili ka qenë gjithmonë kundër interesave të Kosovës dhe kundër interesave perëndimore në Ballkan. Pra, po të marrim qëndrimin e faktorit perëndimor, është hera e parë që faktori perëndimor është i përqarë në opsionet dhe në projekt zgjidhjet që jep për të dhënë fund konfliktit dhe për të njohur përfundimisht shtetësinë e Kosovës dhe për pranimin e saj në Organizatën e Kombeve Bashkuara. Ne do të shohim shumë zëra flasin për atë se qeveria Hoti ka ardhur si rezultat i një projekti që do ta shtynte Kosovën drejt një zgjidhje me Serbinë përmes korrigjimit kufive, të shkëmbimit territoreve dhe që do të thoshte ndarje të Kosovës. Zoti Hoti sot në deklarimet e tij ka shpjeguar se qeveria e re e kryesuar prej tij do të punojë duke u bazuar në Kushtetutën e Republikës Kosovës dhe në vendimin e gjykatës kushtetuese e cila autorizon qeverinë për të kryesuar, si thua, dialogun dhe për t'i dhënë fund dhe për nënshkrimin e dokumentit përfundimtar, dhe ai deklaroi se ne do të punojmë në respektim të kushtetutës për të zgjidhur këtë konflikt dhe për të zhvilluar dialogun pa ndonjë projekt për ndarjen e Kosovës. Unë uroj të jetë kjo, por përvoja ka treguar se në Kosovë ka politikanë të cilët e kanë përkrahur dhe e kanë nxitur madje një iniciativë të tillë, një opsion të tillë për zgjidhje përmes ndryshimit kufive dhe shkëmbimit territoreve. Dhe më së pari, nuk është sekret të thuhet që autor dhe iniciator, si thuash, i kësaj ideje ka qenë dhe presidenti i Kosovës, zoti Thaçi. Në kushtet e sotme zoti Thaçi hesht nuk është prononcuar nëse është pro ose kundër kësaj ideje ende, por heshtja e tij të çon në konkluzionin dhe në përfundimin se ai vazhdon të insistojë pikërisht në opsionin e ndarjes Kosovës. Nëse shkohet dhe ti opsioni, jam i sigurt që Kosova do të ketë një konflikt të ashpër, një konflikt të nxehtë, do ta quaja, një konflikt ndoshta edhe me mjete të dhunshme, me qëllim për të parandaluar këtë. Dhe në këtë rast ndoshta konflikti mund të ishte i motivuar. Në rastin konkret tani, pavarësisht opsionit Profesor, mund të ju shtojt diçka këtu, sepse nga analistët, të paktën në temën e prekjes ose jo të kufinjve apo territorit të Kosovës, kanë përfshirë edhe kryeministrin tonë, zotin Rama. Dhe duhet të shtoj këtu dhe reagimin e tij gjatë ditës sotme pro procesit qeverisë së re. Çfarë detaji është ky i shtuar në të gjithë këtë histori, në të gjithë këtë meselë? Unë e pash reagimin e zotit Rama. Zoti Rama ka patur qëndrime pro krijimit të qeverive vazhdimisht, madje ai ishte pro kryeministrit Isa Mustafa në vitin 2015-2016, pastaj pro kryeministrit Haradinaj dhe me të dy u konfliktuan në procesin e bashkëpunimit midis tyre. Pastaj ndodhi konflikti edhe midis zotit Rama dhe zotit Kurti. Tani ai është e përkrah zgjedhjen e zotit Hoti si kryeminist, sepse zoti Hoti është e vërtet dhe duhet thënë se është një nga politikanët që jo konfliktual, është një nga politikanët e Kosovës që në pikpamjen e organizimit dhe drejtimit e ekonomisë ka dhënë rezultate
sa kohë që ka qeverisi Ministri i Financave apo në pozicionet tjera në qeveritë të mëparshme të Kosovës, por zoti Hoti, për mendimin tim, është i paaftë që të çojë deri në fund barë kaq të rënda siç është bara e dialogut dhe sidomos përfundimi logjik i zgjidhjes duke respektuar integritetin dhe sovranitetin territorial të Kosovës. Zoti Rama në prononcimin e sotëm nuk përmend këtë fakt, është vërtet se ka kohë që nuk flet për opsionin e ndarjes Kosovës. Në vitin 2017 është prononcuar pro, duke mbështetur zotin Thaçi natyrisht, por jo duke thënë ekskluzivisht se Kosova duhet të ndahet ose duhet të ndodhë korrigjimi i kufive. Se Natasha Kondić, një nga autoritetet e organizatave jo qeveritare të Serbisë, është shprehur disa herë në prononcimet e saj se në vitin 2016 zoti Rama dhe zoti Vučić janë marrë vesh në një takim në Nish, janë marrë vesh për opsionin e shkëmbimit të territoreve dhe ndryshimit kufive midis Kosovës dhe Serbisë. Realisht zoti Vučić i përgënjeshtron qëndrimet edhe të zotit Thaçi, edhe të zotit Rama heshtjen e tyre, sepse vazhdimisht është prononcuar që ne duhet ta shfrytëzojmë momentumin, siç thot ai, fjalë për fjalë, që të krijojmë një zgjidhje dhe të përfitojmë disa territore nga territori i Kosovës, madje jo vetëm veriu në Kosovës, por ai në një rast ka përmendur edhe Ana Moravën, një pjesë e territorit të Kosovës që kufizohet midis Gilanit të sotëm dhe Luginës Preshevës, çka nënkuptonte që ai nuk do të lejonte që as edhe një pjesë e territorit Luginës t'i bashkojë në këmbim të shkëmbimit të kufive, t'i bashkojë territorit Kosovës. Pra, zoti Vučić ka demantuar, si thuash, projektet dhe ai ka përkrahur fuqishëm rrëzimin e qeverisë Kurti, i cili ka qenë kategorikisht kundër ndryshimit kufive, dhe shihet që është shumë i gëzuar që ka ardhur në Kosovë një qeveri e re. Qeveria e re duhet thënë se është një qeveri e kushtëzuar plotësisht nga lista sërbska, janë 20 deputet të minoritetit sërb dhe minoriteteve tjera të cilët janë pjesë e qeverisë, ata janë me kushtetut pjesë e çdo qeverie, por nuk kanë në qeverisën më pashme, nuk kanë kushtëzuar krijimin e qeverisë. 61 votat e qeverisë Kurti ishin votat të vetëvendosis dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe qeveria Kurti, edhe disa qeverit më pashme, nuk kanë patur nevojë që të kishin edhe votat e listës sërbska. Në rastin konkret, ne kemi një qeveri e cila kushtozohet plotësisht. Dhe është tashmë e ditur edhe nga zogjt e malit se lista sërbska punon për interesat e Beogradit. Dhe interesi e Beogradit është i njohur dhe i ditur. Është një shqetësim i ngritur dhe nga Vjosa Osmani ky sot, pra për përfshirjen dhe ndikimin që lista serbe do të ketë në vijim për qeverinë e Abdullahotit. Absolutisht, ajo do të jetë vërtet faktor i fortë dhe ai është faktori më i fortë mbas Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse nëse Lidhja Demokratike e Kosovës ka 28 ose 29 deputet, lista sërbska ka 20 deputet, është edhe më e fuqishme se partia e zotit Haradinaj. Në këtë kuptim, 20 deputet imponojnë pa dyshim koalicionin dhe qeverinë e koalicionit. Ndryshe, ajo qeveri do të bjerë brenda 24 orëve. Në këtë kuptim, unë mendoj që kjo qeveri është e kushtëzuar, nuk është qeveri e cila i ka duart e lira për të punuar me atë opcion cilin sot e përmendi zoti Hoti. Teorikisht ekziston opcioni i tij, por praktikisht unë nuk mendoj se zoti Hoti i ka duart e lira të punoj për interesat e Kosovës. E thash, lista sërbska punon për interesat e Serbisë dhe të Beogradit. Dhe në këto kushte duhet menduar dhe duhet besuar se lista sërbska do të ketë një autoritet pa diskutueshëm. Ajo ka jo vetëm 2 zëvendës kryeministra dhe 4 ministra në qeveri, por do të ketë sipas projektit dhe marrëveshjes që është bërë midis LDK-s dhe listës sërbska edhe zëvendës kryetarin e shërbimit informativ dhe disa pozicione shumë të rëndësishme
në strukturat e pavarura të shtetit Kosovës. Çka do thot, do të kontrolloj edhe institucionet më të rëndësishme dhe kontrolli nga lista sërbska e këtyre institucionet do thot kontroll nga Beogradi. Nëse Kosova është çliruar dhe ka shpall pavarësinë e saj për të qenë e varur nga Beogradi, ajo është një çështje tjetër. Është çështje e politikës në Kosovë natyrisht, është çështje e presidentit, është çështje e qeverisë që u formua, por për mendimin tim, Kosova ka nevojë për një shtet i cili duhet ta pavarësoj përfundimisht Kosovën nga Beogradi. Nëse ne nuk punojmë për këtë opsion, atëherë do të thotë që Kosova do të rikthehet në kushtet e vitit 1989, kur Kosovën e drejtonte një qeveri kukull e Beogradit, siç ishte qeveria Raman Morinës. Është më qetë Serbia sipas jush me qeverin Hoti sesa me qeverin Kurti, duke qenë se përpara dhe siç bëhet e ditur dhe apelohet nga faktori ndërkombëtar janë bisedimet, pra rinisja e dialogut. Absolutisht, Serbia është më e qetë për shumë arsye. Së pari është më e qetë sepse qeveria e re është e kurzuar, siç tham, nga lista sërbska. Së dyti është më i qetë Beogradi sepse qeveria e re është deklaruar, akoma pa marrë vot besimin në parlament, është deklaruar se do të heqë të gjitha pengesat edhe reciprocitetin përveç taksës me Serbinë. Unë habitem me qëndrimin e zotit Haradinaj, sepse ai vendosi taksën për të parandaluar pikërisht ndarjen e Kosovës dhe ende vazhdon të insistojë se ai e ka parandaluar këtë. Megjithatë, ai ishte kundër heqjes taksës. Tani qeveria në cilin ai bën pjesë, jo vetëm që është pro heqjes taksës dhe taksa është e hequr tashmë, por është edhe pro heqjes atij konceptit që futi qeveria e zotit Kurti për reciprocitetin. Të themi atë të vërtetën, reciprociteti për mua ishte diçka, një iluzion që nuk do të mund të realizohej në kushtet e Kosovës dhe në raportet midis Kosovës dhe Serbisë, sepse një shtet i vogël, i panjohur ndërkombëtarisht, me një shtet aq të fuqishëm, me diplomaci dhe politik aq të fuqishme që e ka Serbia, e ka të pamundur të vendos masa reciprocitetin në shkallën por gjithsesi, edhe si ku një ndikim sa do simbolik të kishte reciprociteti, ai do të thoshte që ta detyronte Beogradin, spaku në disa aspekte, të respektonte vullnetin e Kosovës për pavarësi. Në rastin konkret, nëse hiqet edhe kjo pjesë simbolike do ta quaja, do të thotë që Kosova vendoset në kushtet e inferioritetit, jo vetëm në procesin e dialogut, por në të gjitha proceset që do të zhvillohen nga dita e sotme edhe në të ardhmen. Ju folët për jetëgjatësinë e qeverisë së Abdullah Hotit, ju përmendet një periudhë diku tek 6 muaj apo 1 vit, apo jo. Cilat do të jenë ato pengesat, ose gropat në cilat mund të bjerë, apo muret që duhet të ngjisë qeveri? Nëse qeveria e zotit Hoti do të këmbgul në një marrëveshje midis Serbisë dhe Beogradit, e cila është në interes të Kosovës dhe për mendimin tim, një marrëveshje në interes të Kosovës është edhe në interes të Serbisë, por Serbia nuk e pranon një marrëveshje të tillë, do të thotë që qeveria do të bjerë për shkak të votave të listës sërbska. Lista sërbska nuk do të pranojë një qeveri dhe një kryeministër që do të këmbgul në respektimin e integritetit territorial të Kosovës. Nëse qeveria Hoti do të pranoj kushtet e listës sërbska, që të pranoj në dialog një zgjidhje me shkëmbim territoresh, atëherë kjo qeveri do të bjerë pikërisht për shkak të kësaj teorie. Nëse ai pranon në nënshkrim një marrëveshje me shkëmbim territoresh, në Kosovë pa asnjë diskutim do të ndodhin trazirat, do të ketë revolt, do të ketë protesta dhe nuk dihet se si do të menaxhohen dhe do të shkojnë ato protesta, dhe përpasoj kriza që do të krijohet, do të jo vetëm qeverin Hoti, por çdo lloj qeverie tjetër do të argëzonte për tokë. Përfundimisht Kosova do të duhet të shkonte në zgjedhje të parakohshme përsëri. Pra, në cilën do opsion që të pranohet dhe diskutohet, në të dy variantet qeveria Hoti është e kurzuar dhe prandaj ajo është e përkohshme. Se sa shkon 6 muaj, 1 vit, nuk jam në gjendje të them, por është e sigurt që nuk shkon më shumë se kaq.
Duhet i rikthejmë edhe njërë e curis apo të gjithë terenit në cilin u ndodh dhe ndodhet Albin Kurti. Ka një perceptim se ishin të gjithë kundër ti, profesor Bytyqi. Mund ta themi këtë? Dhe nëse është kështu, përse? E vërteta është se zoti Kurti u përballë me një mur. Muri ishte një dopje mur, do ta quaja. Pjesa e parë e murit ishte muri i korrupsionit dhe u përballë me politikanët cilët duan të mbrojnë privilegjet, interesat dhe korrupsionin që kanë kryer prej 20 vitesh në Kosovë. Së dyti, muri i dytë ishte muri i rezistencës për opsionin e zgjidhjes përfundimtare të konfliktit me Serbinë, pra për çështjen e dialogut. Në të dyja këto aspekte, zoti Kurti pati një përballje shumë të fuqishme, një përballje të cilën nuk e përballoi, nuk mundi ta çojë deri në fund. Sigurisht që në aspektin e murit të dytë të dialogut, pati edhe faktor ndërkombëtar të jashtëm që ndikuan që zoti Kurti të rëzohej nga pushteti. Por zoti Kurti pati edhe gabimet e tija. Zoti Kurti nuk, si duket eksperjenca e tij qeverisë ka qenë shumë e pakët. Në opozitë është vështirë të kesh një profesionalizëm të lartë në qeverisjen e vendit dhe pati gabimet e tij. Për pasojë, gabimet e tij u shfryzuan nga pjesa tjetër kundërshtare, e brendshme natyrisht, por edhe faktor të jashtëm, dhe shkoi deri në këtë pikë. Së dyti, zoti Kurti me sa kam vënë re unë ka patur një besim të tepruar tek vetja. Çka do të thotë se ai kishte bindjen e plotë se përkushtimi i tij, vendosmëria e tij, qasja e tij kundër establishmentit të kaluar do ta mbronte nga kundërshtarët e tij. Mirë po në politikë nuk ndodh gjithmonë kështu. Prandaj dhe zoti Kurti duhet ketë nxjerrë mësimet e tij, sepse në politikë duhet luash fort, por duhet kesh edhe një taktik shumë të shkathët që të realizosh ato objektive dhe qëllimet. Megjithatë, parë në këtë këndvështrim, profesor, përveç Serbisë, pra të mirën e Kosovës, nuk e dashkan edhe faktorë të tjerë ndërkombëtar. Nuk jam plotësisht në Serbia, natyrisht dhe Rusia nuk e duan të mirën e Kosovës, por faktorët ndërkombëtar kanë interesat të tjera, nuk bëjnë llogaritë të mirës apo të keqes Kosovës, bëjnë llogaritë të tjera. Llogaritë e faktorit ndërkombëtar ndikohen ose kushtëzohen nga rrethana të caktuara. Për shembull, për mendimin tim, qëndrimet e zotit Grenell janë për t'i dhënë një dorë ose një ndihmë presidentit Trump si sukses në politikën e jashtme. Ose dhe në këtë aspekt në ati nuk e intereson rezultati, intereson procesi dhe intereson përfundimi, zgjidhja. Nuk e intereson se cili është rezultati i kësaj zgjidhje. Në këtë kuptim them që nuk është thënë që të gjithë faktorët e jashtëm të jenë të unifikuar me qëllimet dhe me faktorin e Beogradit. Gjithsesi, duhet thënë dhe duhet pranuar se lobi sërb në Shtetet Bashkuara të Amerikës në 2 vite, 3 vitet e fundit është aktivizuar fuqishëm dhe edhe në Europë natyrisht dhe ka parapërgatit kushtet që edhe në administratën amerikane, edhe në Bruxelles, edhe në ndonjë kryeqytet tjetër të Europës të ketë zëra të fuqishëm të cilët mbështesin opsionet e Serbisë dhe të Rusisë për zgjidhjen e konfliktit në Kosovë. Por një gjë duhet të thënë, se nëse ndodh ndryshimi i kufive në Kosovë, është absolutisht e padiskutueshme se do të ndodhë ndryshimi i kufive në midis Bosnjë-Hercegovinës dhe Serbisë, midis Malizisë dhe Serbisë dhe do të shtrihet konflikti edhe në Maqedoni. Pa folur pastaj për Europën lindore dhe juglindore deri në Moldavi, të cilat janë të gjitha vendet thujse të gjitha vendet ose 90% vendeve me problematika të tilla. Nëse fillohet dhe krijohen shtete etnikisht të pastra,
atëherë do të kemi një lëvizje e cila nuk do të ndalet jo vetëm në Ballkan, në Kosovë, jo vetëm në Ballkan, por nuk do të ndalet deri në Krime, deri në Ukrainën lindore, deri në Gjeorgji dhe në pjesë të tjera të Europës lindore, sidomos të Europës lindore. Por jam i sigurt që edhe Katalonia dhe Baskët do të marrin fuqi nga një akt i tillë. Jam shumë i sigurt, sepse do të ishte një precedent që do të krijonte mundësinë që kudo të ndryshohen kufit sipas vullnetit të popujve. E qartë. Profesor Bytyçu, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe që ishit në studio me ne. Faleminderit juve. Kryetaria e Kuvendit Kosovës, Vjosa Osmani, kundërshtoi publikisht qeverinë e re të vendit, drejtuar nga Abdullah Hoti. Në një prononcim ajo tha se ekzekutivi i ri varet nga lista serbe Beogradi dhe presidenti Hashim Thaçi. Një qeveri e cila në tërësi varet nga votat e listës serbe, që do të thotë nga Beogradi, dhe së cilës votën e 61 ja siguroi presidenti Thaçi, në kundërshtim me rolin e tij kushtetues. Asnjëherë nuk mund të jetë përfaqësuese e vullnetit qytetar. Familja ime politike asnjëherë nuk ka qenë, as nuk do të jetë Hashim Thaçi. Unë këtë ngatrim nuk e kam bërë asnjëherë dhe nuk do ta bëj as tash tutje. Seanca për votimin e qeverisë së Kosovës u shoqërua me protesta në sheshin pranë Kuvendit, me thirrjet kundër presidentit Hashim Thaçi dhe ekzekutivit votuar tashmë në parlament. Qytetarët kërkuan zgjedhje të reja, madje në një moment manifestuesit tentuan të hynin edhe në godinën e Kuvendit. Mes tensionimit të situatës, policia shtoi prezencën në zonë. Gjendja u qetësua pak momente më vonë, por thirrjet duam zgjedhje dhe me hajna nuk ka shtet, nuk u ndalën. Protestuesit thërrisnin gjithashtu emrin e Albin Kurtit dhe Vjosa Osmanit, të cilët kundërshtojnë formimin e qeverisë së re. Qeveria shqiptare do të hapë brenda vitit garën ndërkombëtare për ndërtimin e hidrocentralit të Skavicës, projekt i cili do të financohet tërësisht nga shteti ynë. Ky investim mund të arrijë një vlerë prej 510 milion eurosh, teksa pritet që të ulë në masën 50% importin e energjisë elektrike. Qeveria do të hapë brenda vitit garën ndërkombëtare për ndërtimin e hidrocentralit të Skavicës. Janë dy skenarë që po shqyrtohen për këtë investim. I pari arrin një vlerë prej 308 milion euro dhe ka një kapacitet prodhues më të ulës se sa varianti i dytë, ku investimi arrin në 510 milion euro. Në të dyja rastet, kostot e ndërtimit janë parashikuar të mbulohen nga buxheti i shtetit nëpërmjet kredive të institucioneve financiare ndërkombëtare. Alternativa A, që paraqesim këtu, parashikon një ndërtim me digë më të ulët. Kosta e projektit të vogël është 308 milion euro. Alternativa e dytë është diga më e lartë. Ndërsa alternativa B do të kishte indikim të konsiderueshëm pozitiv për hidrocentralet e tjera në vazhdim, pritet që të ketë një shtim të prodhimit 80 gigavator në vit. Kjo realizon dhe uljen e importit, e cila parashikon të uli gjysmë për gjysmë importin, është 50 milion euro. Për kryeministrin Edi Rama, ky investim do të ulë ndjeshëm varësi nga importi i energjisë, ndërsa pritet të jetë një gjenerues i madh i vendeve të punës. Shqipëria nuk do të jetë më e detyruar të importojë me detyrim përcaktim dhe nga ana tjetër të eksportojë me detyrim përcaktim pa vendosur dot kohën, pa vendosur dot se si importi apo eksporti të hynë në një agjendë parashikueshmërie. Bëhet fjalë për qindra vende pune direkte dhe mijëra indirekte të krijuara nga gjithë zinxhiri i prodhimit që do duhet vihet në punë për të mundësuar këtë vepër. Kantieri i ndërtimit të hidrocentralit të Skavicës pritet të hapet zyrtarisht në vitin 2021, ndërsa vepra parashikohet të përfundojë plotësisht brenda 4 viteve të ardhshme. Presidenti Meta refuzoi kërkesën e parlamentit për dhënien e pëlqimit për hyrjen menjëherë në fuqi të ligjit për eurobondin që mazhoranca synonte ta kalonte në Kuvend gjatë seancës nesërme. Qeveria kërkon të emetojë në qershor një eurobond me vlerë deri në 650 milion euro dhe maturim 7 deri në 10 vjet. Duke marrë parasysh kompleksitetin e transaksionit dhe kushtet e tregut financiar ndërkombëtar që mund të pësojnë ndryshime nga pikpamja e kostos, Kuvendi i kishte kërkuar presidentit dhënien e pëlqimit për hyrjen menjëherë në fuqi të ligjit, por sipas Metës, rasti në fjalë nuk justifikon kushtet e nevojës dhe urgjencës të cilave u referohet kushtetuta për të marrë në konsiderat një përjashtim të tillë.
Në kthimin e përgjigjes refuzuese, presidenti pohon se vonesa në para përgatitjen e kësaj nisme tregon se çështjet financiare dhe të ekonomisë në tërësi nuk kanë patur vëmendjen e duhur në kohë nga qeveria. Besnik Daci, drejtori i shkollës 9-vjeçare Azem Ajdari në Babru, është pezulluar nga detyra për shkak se si drejtues nuk ka reaguar në kohë për të denoncuar skandalin e abuzimit seksual të 15-vjeçares nga Abaz Doku, i cili u la në burg bashkë me 3 të rinj pjesëmarrës në krim. Ata akuzohen se pasi kanë abuzuar seksualisht me të miturën, e kanë kërcënuar atë me disa video që i kishin regjistruar në celular. Ndërkaq, ditën e nesërme në orën 16, shoqatat në mbrojtje të fëmijëve kanë paralajmëruar një protest në sheshin Nën Tereza. Nga ana tjetër, edhe ministri i Arsimit Besa Shahini reagoi përmes një statusi në rrjetet sociale, ku shprehet se instancat e arsimit kanë marrë masat përkatëse për rastin, por duhet një reagim më i gjerë nga e gjithë shoqëria për të denoncuar në kohë sa më të shkurtër abuzime të tilla. Një person i cili do të shoqërohej në gjykat nga policia pasi pengonte fëmijët që të shkonin në shkollë kundërshtoi uniformat blu duke qelluar me armë zjarri, u desh ndërhyrja e forcave speciale Renea që bën rrethimin e banesës Roland Kryemadhi. Ky i fundit, në pamundësi për t'u larguar, u vetë dorëzuar në komisariatin numër 5 në Kamës. Roland Kryemadhi së bashku me bashkëshorten e tij ndiqen penalisht për keqtrajtim të fëmijëve, pasi për arsye fetare nuk lejojnë prej disa kohësh 3 vajzat e mitura të ndjekin shkollën. Dosja e tyre është në gjykim ndërsa Kryemadhi është në arrest shtëpie. Këtë paradite ai u konstatua nga shërbimet e komisariatit numër 5 se kishte thyer masën e arrestit, ndërsa në momentin që u ndalua nga policia, ai u largua me vrap në drejtim të banesës. Efektivët raportuan se 37 vjeçari është i armatosur, ndërsa në operacion u përfshin dhe forca speciale Renea. Pas gati 40 minutash, babai i 4 fëmijëve u vetë dorëzua. Në deklaratën e tij, drejtori i policisë Rebani Jaupi tha se Kryemadhi kërcënoi efektivët me armë, por deri më tani shërbimet e policisë nuk kanë gjetur asnjë armë në banesën e tij, ndonse u tha për një pistolet dhe një automatik Kalashnikov. Policia e Kamës ka pasur detyrimin për të shoqëruar në mënyrë të detyrueshme një qytetar për në gjykatën e Tiranës, pasi ka pasur një proces të hapur në lidhje me dhunë në familje dhe moslejim të fëmijëve të shkollohen. Sapo kanë ardhur pranë banesës, ky shtetas ka kundërshtuar forcërisht policinë dhe nëpërmjet një arme Kalashnikov ju ka drejtuar punojësve të policisë, nëse nuk do të largoheshin, do të qëllonte ndaj tyre. Me njëherë u mor masa, njoftuam repartin e specializuar Renea, u bë rrethimi i zonës dhe u kërkua negocimi me këtë qytetar. Fal negocimit të një banori dhe të negociatorëve të Reneas, u bë e mundur vetë dorëzimi i këtij shtetasit. Nga ana tjetër, burime pranë gjykatës thanë se ndaj 37 vjeçarit nuk ishte caktuar seancë në mënyrë që të bëhej shoqërimi i detyruar. Prokuroria e Tiranës regjistroi një procedim për rastin e dhunimit të 15 vjeçarit nga policia pranë liçenit artificial këtu në kryeqytet ngjarje që u filmua nga kalimtar të rastit dhe ka kërkuar pezullimin nga detyrat të një prej policëve. Nëna e të miturit ndërkohë kërkon dëm shpërblim 10 milion lekë të rinj nga Ardi Veliu. Prokuroria e Tiranës ka nisur një hetim për ngjarjen e 17 majit pranë digës së liçenit artificial, ku një 15 vjeçar u dhunua nga punonjës të policisë së shtetit gjatë momenteve të ndalimit. Pamjet e brutalitetit policor u regjistruan nga kalimtar të rastit. Pas veprimeve të para hetimore, prokuroria i ka kërkuar gjykatës pezullimin nga detyrat të një prej punonjësve të policisë të përfshirë në ngjarje. Ai është efektivi Glein Ndreu, i njëjti që shfaqet në pamje duke qelluar të miturin në momentet kur kolegët po e prangosin atë. Sipas prokurorisë, Ndreu ka goditur me pëllëmb dhe me grusht të miturin, teksa ishte shtrirë dhe po ashtu edhe pasi ai ngrihet në këmbë. Efektivi Ndreu do të hetohet për veprën penale të kryerjes së veprimeve arbitrare. Vijimi i hetimit pritet të zbardhë nëse kanë përgjegjësi penale efektivët e tjerë që shfaqen në video. Pas ngjarjes, policia e shtetit deklaroi zyrtarisht se i riu ishte ndaluar për shkak se po lëvizte me biçikletë përtej fashës orare të lejuar.
Kreu i Policisë së Shtetit, Ardi Veliu, justifikoi veprimet e efektivëve para Komisionit të Sigurisë, duke prezantuar një video të nënës së tij me një armë në dorë, që më vonë rezultoi të ishte një sekuencë filmi. Këtë të mërkur, Zaida Çobo, nëna e të miturit, paditi në gjykatën e Tiranës Veliun, duke kërkuar 1 milion lekë të rinj dëmshpërblim prej tij për cënim të nderit dhe dinjitetit, duke i publikuar të dhënat personale. Një zjarr ka përfshirë papafingun e një kopshti privat në Tiranë, ndërsa zjarfiksit mundën në kohë që të shuanin flakët, teksa policia kishte evakuar banorët më herët. Zjarri ra në orën 19:30 të kësaj të mërkure në kopshtin 4 katësh, i cili ishte funksional, por në momentin e zjarrit nuk ndodhej aty asnjë person. Ndërtesa ndodhet në rrugën Skënder Luarasi, afër komunës së Parisit. Burimet nga shërbimi zjarfikës thanë se paraprakisht mendohet se shkak mund të jetë një shkëndijë elektrike e shkaktuar nga një frigorifer. Edhe 20 raste të reja u konfirmuan me koronavirus nga 297 testimet kryera. Pjesa më e madhe e të prekurve janë në kryeqytet, ku sërish rezultojnë mjek dhe infermiere të infektuar. Në gati 3 muaj pandemi janë prekur nga COVID-19 mbi 1100 persona në të gjithë vendin tonë. Tirana vijon të jetë vatra më aktive e koronavirusit në vend. Nga 20 raste të reja të konfirmuar orët e fundit, 15 të prekur janë vetëm në kryeqytet, ku një pjesë e tyre janë personel shëndetësor. Pas hapjes së vendit, virusi po shton të infektuarit edhe në Durrës, Krujë dhe Kamës. Në 24 orët e fundit janë kryer 297 testime, nga të cilat janë konfirmuar 20 raste pozitiv. Përkatësisht 15 në Tiranë, 2 raste në Krujë, 2 në Durrës dhe 1 rast në Kamës. Janë testuar 65 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv vetëm 4 raste. Rastet e identifikuara në 24 orët e fundit janë kryesisht kontakte të rasteve të zbuluar nga hetimi kryer dhe disa raste të reja për të cilat po vijon hetimi epidemiologjik. Në 3 muaj pandemi janë infektuar nga koronavirusi 1184 persona. Të sëmurët aktiv janë kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Krujë, ndërkohë që ditët e fundit është rritur numri pacientëve që ndodhen në terapi intensive. Në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 21 pacient, nga të cilët 5 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është i intubuar. Rreth 8% e të prekurve aktiv po trajtohen në spital, kurse pjesa tjetër po ndiqet nga mjeku i familjes. Që nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 16.500 analiza molekulare dhe serologjike, ku këto të fundit kanë treguar se 9% e stafeve mjekësore të testuar kanë rezultuar pozitiv ndaj COVID-19-s. Një prej personave që rezultuan pozitiv me COVID-19 në 24 orët e fundit ishte një punonjës e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Durrësit. Kjo ka bërë që puna në këtë institucion të pezullohet, ndërsa janë marrë 32 tampone nga punonjës që kanë patur kontakte me të infektuarën. Ky institucion për momentin e ofron shërbimin vetëm online. Agjencia Shtetërore e Kadastrës në Durrës ka pezulluar aktivitetin e saj me persona në sportel. Shkak i këtij pezullimi është bërë fakti që një nga punonjëset në sportelet e shërbimit të kësaj agjencie rezultoi pozitive me COVID-19. Për këtë arsye, ambientet brenda ju nënshtruan dezinfektimit, ndërsa është pezulluar puna deri në një vendim të dytë. Në këtë institucion janë marrë 32 tampone nga persona që kanë patur kontakt me punonjësin e infektuar dhe janë në pritje të rezultateve të analizave. Burime pranë këtij institucioni bëjnë me dije se infektuara ka patur të infektuar prindrit dhe mendohet se e ka marrë prej tyre virusin. Përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë dhe asaj të Drejtësisë kanë bërritur brenda Agjencisë së Kadastrës në Durrës, ku do të marrin një vendim për rifillimin ose jo të shërbimeve për qytetarët. Aktualisht kjo agjenci ofron vetëm shërbimin online deri në një urdhër të dytë në varësi të përgjigjeve të analizave. Mungesa e nënkalimeve ka detyruar banor të fshatit Morin që të protestojnë pranë rrugës së Kombit. Ata kanë paralajmëruar bllokim të rrugës nëse nuk u jepet zgjidhje, pasi punimet janë në përfundim dhe ende nuk ka asnjë projekt për nënkalim. Mirë, kemi një zhvillim fundit, njoftojnë kolegët në regji, kemi daljen publike të ambasadores amerikane zonjës Kim, ndjekim. Atëherë mbetemi në pritje, okej. Si kurse jeni në dieni, jemi takuar për 9 orë dhe kemi bërë progres të mirë. We met again for another 9 hours today
and made tremendous progress. U takuam gjithashtu sot për 9 orë të tjera dhe bëm progres të jashtëzakonshëm. As I said yesterday, in a negotiation, especially one that is this important, which is about the future of Albania, Si kurse e thash dhe dje në një negociat që është kaq e rëndësishme për të ardhmen e Shqipërisë, every party is required to give so that Albania can win. çdo palë, çdo parti i kërkohet që të japë në mënyrë që Shqipëria të fitojë. Every party, in fact, gave. Në fakt, çdo palë dha. Every party also gained. Gjithashtu çdo palë fitoi. The Albanian people can gain even more. Populli shqiptar mund të fitojë akoma më shumë. Every party gave, as I said, and I have to give extra credit to the ruling party. Çdo palë dha, por më duhet t'i jap meritat të veçanta partisë në pushtet. We made clear that as the ruling party, they have certain advantages and therefore they have an extra responsibility to give more than the others. Ne bëm të qartë si partia në pushtet, ata kanë privilegjet e tyre, për këtë arsye du të jepnin më shumë. And indeed, they did. Dhe në fakt, ata e bën. So I praise the ruling party for what they have done this evening. Kështu që e përgëzoj partinë në pushtet për atë që ata kanë bërë këtë mbrëmje. We have what could be a very good agreement. Ne kemi atë që mund të jetë një marrëveshje shumë e mirë. It is an agreement that would put Albania firmly on the path to EU membership. Është një marrëveshje e cila do ta vendosi Shqipërinë në mënyrë të patundur drejt antarësimit të saj në BE. It contains measures that address the concerns that were raised by ODIHR. Përmban masa të cilat janë adresuar, janë trajtuar nga ODIHR-i. It also contains some significant steps that were not recommended by ODIHR, but which would represent a step forward for free and fair elections in Albania. Përmban gjithashtu disa hapa domethënëse, të cilat nuk janë rekomanduar nga ODIHR-i, por gjithashtu do të shihen si një hap i rëndësishëm përpara për Shqipërinë. It is now time for the opposition, for the Democratic Party, for my friend Luli Basha. Ka ardhur koha për opozitën, për Partinë Demokratike, për mikun tim Luli Basha, to balance all the factors. Që të baraspeshojnë, të balancojnë të gjithë faktorët. And say yes for the Albanian people. Dhe të thonë po për popullin shqiptar. And say yes for Albania in Europe. Dhe të thonë po për Shqipërinë në Evropë. The ball is in his court, the future is in his hands. Topi është në fushën e tij, e ardhmja është në duart e tij. Thank you. Faleminderit. Ndoqëm deklaratën e ambasadores amerikane zonjës Yuri Kim, duket se jemi drejt fundit për një marrëveshje politike për reformën zgjedhore. Palët, siç ka thënë dhe më herët diplomati amerikane, duhet të jepnin shumë që shqiptarët marrin shumë, sipas asaj që tha zonja Kim, vërtet partit dhe përfaqësuesit e tyre në këtë maraton, po e quajmë dialogu dhe negociatash, kanë dhënë shumë, por mbi të gjitha kanë dhënë përfaqësuesit e partisë në pushtet, siç tha zonja Kim, për cilët përcolli dhe përgëzimet për rastin. Kemi në dorë një marrëveshje që mund të çojë dhe të fusë Shqipërinë në rrugën e pakthyeshme të Bashkimit Evropian, pra janë sinjale pozitive këto që vinë nga kryediplomatja amerikane, zonja Kim, e cila sot bashkë me zotin Oert Bylykbashi, zotin Damian Gjiknuri, Rudina Ajdarin dhe zotin Petrit Vasili, 4 aktorët e tryezës dhe këshillit politik për reformën zgjedhore, zhvilluan ditën e dytë të negociatave për 9 orë. Gjatë këtyre diskutimeve janë ndarë shumë çështjet, takimi ka qenë shumë hermetik, informacionet kanë qenë shumë të pakta për të raportuar dhe për t'i përcjell, por gjithsesi duket se jemi pranë një marrëveshje, pranë dakordësisë. Për të bërë një rikthim tek ajo se çfarë ka ndodhur sidomos tek 4 orët e fundit, rreth orës 20:30 minuta ishte njoftuar se të 4 aktorët e këshillit politik do të ishin sërish në rezidencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me trupin diplomatik, 3 përfaqësuesit
Amerikan, atë të Bashkimit Evropian dhe Britanik, por një gjë e tillë nuk ndodhi, patëm vetëm gjysmën e Këshillit Politik aty, zonjën Hajdari dhe zotin Gjiknuri. Opozita me sa duket nuk është kthyer, por gjithsesi arsyet dhe disa detaje do të përpiqemi t'i kuptojmë nëpërmjet koleges tonë Klementina Cenkollari. Atëherë u duk në optimizëm ambasadorja amerikane, Klea, këtë na la të kuptoj. Ambasadorja paraqit me një draft marrëveshje të shkruar që sipas saj mund të ishte vërtet një hap përpara në rrugën integruese të Shqipërisë dhe në garantimin e zgjedhjeve më të mira për shqiptarët. Ajo ishte, le të themi, larg gjuhës diplomatike kur i dha në mënyrë të drejtë për drejtë Merita Partisë Socialiste, e cila sipas saj në këtë proces negocimi të ditës së dieshme dhe veçanërisht sot ka bërë shumë lëshime të kërkuara në gjykimin e kryet diplomates amerikane me faktin se si partia në qeverisje duhet të jepte më shumë. Më pas, mesazhi i ambasadores Yuri Kim u drejtua tek Partia Demokratike, duke ju drejtuar, duhet thënë, në mënyrë miqësore kryetarit të opozitës Lulzim Basha se ishte koha tashmë që të pranojë kjo marrëveshje. Tashmë topi është në fushën e tij dhe ai ka në dorë të bëjë një hap vërtet përpara për integrimin e Shqipërisë, sa ambasadorja amerikane Yuri Kim, e cila natyrisht doli në përfundim të asaj çfarë do duhet të ishte përmbyllja e marrëveshjes së ditën e sotme, por u prit për më shumë se sa një orë përfaqësuesit e opozitës së bashkuar edhe nga dy negociatorët e tjerë, të cilët nuk erdhën, duhet thënë, si zoti Vasili dhe zoti Bylykbashi, dhe zonja Hajdari dhe zoti Gjiknuri u larguan më herët dhe më pas patëm me një herë këtë komunikim të ambasadores amerikane Yuri Kim, e cila tha se sot ishte bërë vërtet progres i jashtëzakonshëm dhe ajo në mënyrë demonstrative e tregoi disa herë atë që mund të ishte draft marrëveshja që finalizonte të gjithë këtë punë të nisur që nga muaji janar në Këshillin Politik dhe që duhet të ishte finalizuar gjatë ditës së sotme, por që nuk u krye dhe ftesa ishte drejtuar për Partinë Demokratike që të pranonte atë draft i cili është punuar gjatë ditës së sotme nga 4 anëtarët e grupit të punës për reformën zgjedhore në prezencë të 3 ambasadorëve, të ambasadores amerikane, të Bashkimit Evropian dhe të Britanisë së Madhe. Klea, çfarë ndodh tani? Pritet një reagim nga opozita apo jo? Sepse ambasadorja tha që thoni po për të ardhmen e Shqipërisë, të ardhmen evropiane të Shqipërisë. Nga ana procedurale pritet kemi një tjetër mbledhje të Këshillit Politik apo sërish do të shohim vajtjet dhe ardhjet tek ambasadorët? Është e vështirë të parashikohet se çfarë do të ndodh pas mbrëmjes së sotme, e cila do duhet të ishte fundi i diskutimeve sipas afatet që kishin vendosur pikërisht mbrëmjen e dieshme diplomatët amerikanë dhe ai i Bashkimit Evropian dhe i Britanisë së Madhe, por duhet thënë që së kundër një marrëveshje nuk ka, thirrja ishte për Partinë Demokratike, tashmë është koha që Partia Demokratike, opozita, të flasë dhe të japë qëndrimin e saj mbi çfarë e shtyll që të mos rikthehej ekipi negociator i opozitës së bashkuar dhe çfarë kanë qenë pengesat të cilat quan atë që mund të ishte finalizimi i ditës së sotme i një marrëveshje që do të ishte e pranuar nga gjitha palët. Kishim një draft të shkruar të cilën ambasadorja amerikane e prezantoi natyrisht jo brendësinë e saj, por letrën e prezantoi përpara përfaqësuesve të medias për të treguar se mund të ishte finalizuar gjithçka sot dhe mëtej përçoi edhe mesazhin deri diku miqësor madje ndaj opozitës së bashkuar, duke drejtuar vëmendjen tek ajo, duke i u drejtuar zotit Lulzim Basha se tashmë është koha që ai të hedh hapin drejt një Shqipërie që e çon përpara në rrugën integruese. Ndërkohë, çfarë dim për situatën Selim Blu, Klementina, besoj zoti Basha me aleatët ndodhen ende në Partinë Demokratike dhe ndërkohë nga sa je informuar në këto minuta dhe në këto momente, ka një njoftim për një deklaratë apo një reagim? Takimi në selinë e Partisë Demokratike të paktën deri 5 apo 6 minuta ende nuk ishte përfunduar, nuk kemi ende duhet thënë një komunikim nga ana e Partisë Demokratike, nëse do të ketë një komunikim
për gazetarët gjatë ditës së sotme. Atje zoti Basha që prej orës 19 ndodhet së bashku me 2 negociatorët e opozitës, zotin Bylyk Basha dhe zotin Vasili, si kundër edhe me kryetarin e LSI-s Monika Kryemadhi dhe atë të PD-s Shpëtimi Drizje. E qartë, mirë, është nga ato situatat e vështira për të kapur detaje dhe informacione, gjithsesi ne kemi qenë këtu për të informuar shikuesit tanë. Unë të falenderoj që me kolegen tonë Klementina Cenkollari drejt për të disatën herë, jo vetëm gjatë kësaj hapësire informative, por edhe gjatë ditës së sotme nga rezidenca e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku sapo ndoqëm dhe deklaratën e ambasadores Yuri Kim. Këtu ndërkohë kemi patur dhe informacione dhe zhvillimet e fundit. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe përpara se të ndahemi si gjithnjë, ju kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com për zhvillimet e fundit të përditësuara nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë miropafshim.